Përshëndetje dhe mirëmbrëma miqtë më të mënyrë, jemi në hapësirën sportive që diel natyrisht. Ndalemi tek skanerit, skanojmë le të themi këtë pjesë të kësaj jave të 12-tës superiores, plotësohet me kuadrin e dy sfidave të nesërme, më pas thuajse një muaj pushim për shkak të kampionatit botëror me përjashtimin e vetëm të datës 7-10-or, ku do të luhet edhe finalja e Superkupës në Elbasan midis Tiranës dhe Vllaznisë, e përcaktuar kjo që në vendimet të komitetit ekzekutiv në korrik të këtij viti, po ndalemi të flasim për kreun e kampionatit, natyrisht duke prekur edhe sfidat e tjera, ka përfunduar pa gola dhe pa fitore sfida klasike, e zhvilluar në Selman Stërmasi mes Tiranës dhe Vllaznisë 0-0, ndërka që Egnatia e drejtim merr 3 pikë, frenon Laçin dhe ngjitet në kuota tepër ambicioze për zonën Europës, Kastrioti Kuksi 1-1 Kuksi që fal një autogoli ka arritur të dal me pik nga transferta e Kamzës. Dy takimet e tjera, Teuta Erzeni e Partizani Bylis, plotësojnë kuadrin e javës së 12. Skuadra e Tiranës është me 22 pik mbas 12 javësh kampionati, ndjekur nga Partizani 19 ndeshje më pak, Vllaznia 19, është afruar Egnatia me 18 pik me fitoren e sotme, Erzeni 17 ndeshje më pak, Kastrioti 15, Laçi 14, Kuksi 12, Bylis 12 ndeshje më pak dhe Teuta 8 pik një ndeshje më pak. Ky është verdikti. Ne sonte në mbrëmje, sekondor kemi anoncuar, do të ndalemi pak gjatë me presidentin e klubit futbollit Tirana, zotin Refik Alili, kemi në studio, mi mbrëma zoti Alili. Faleminderit për prezencën në studio, është prezidenti i skuadrës kampione në fuqi dhe i skuadrës që momentalisht komandon superiore në pritje të takimit Partizani dhe Bylis. Suleman Starova, mi mbrëma. Nevil Dede, mi mbrëma Nevil, Ermal Tahiri, mi mbrëma Ermal, Pano Gjigjo, përshëndetje Pano, mi mbrëma, dhe Art Behari, është formacioni që së bashku me Bujar Pregje në studion tjetër, ku do të cekim dhe me të çështjet e atyre pak më violave të sidës sotme, mi mbrëma Bujar. Do të bashkëshoqërojmë bisedën me presidentin Alili. Por, për t'i dhënë kohën e mjaftueshme, kemi jo pak kohë, dy takime luhen ditën e diel, natyrisht tre të tjera sot, po do të fokusohemi tek kjo sfidë, i përcjellim me njëherë kronikat, barazimin e Tiranës me Vllaznin në Selman Stërmasi, një ndeshje që në kalendar duhet luajë në Shkodër, po me dakordësimin e klubeve dhe me certifikimin e federatës u zhvilluan Selman Stërmasi, dy të tjerat të mbetura do të luhen në Loro Buriçi. Fitoren e Egnatias me Laçin 2-0 dhe barazimin e Kastrioti me Kuksin, tre kronikat dhe më tej me zotin Alilin në studio dhe me skuadrën. Mirë kthehemi në studio. Kemi gjithkohon tani për çollëm kronikat e ndeshjeve të luajtura sot. Në studio kam presidentin e klubit futbollit Tirana, zotin Refik Halili dhe skuadrën. Natyrisht do ndalemi pak me Tiranën, e cila kryeson këtë kampionat. Zoti Halili, pak kush besonte, madje në një komunikim që patëm bashkë në një intervistë të para disa muajve, kur u bë dhe eventi i uniformës time, the nuk jam fare as pak i shqetësuar sepse Tirana do të prodhojë shumë gola. Në intervistë marr brenda në Elbasan dhe duket që e curia tregoi që ju dha pak të drejtë juve. Gjithsesi është një Tiranë më e fortë se sa ajo e vitit kampion. Ju e keni thënë shpesh që është një Tiranë më e mirë. E keni vënë re. Ose në fakt e keni shprehur. Un kam folur për skuadrën që për këtë sezon se çfarë mendoj unë dhe si e shikoj unë. Natyrisht. Fakti është që them që përsëri e përsëris që unë nuk gaboj për këtë gjë, sepse shikoj gjendjen e skuadrës, por nuk mund them që i kemi ndarë atë ditë, e kemi thënë skuadra e vitit që shkoi që dolëm kampion, tjetër gjë, skuadra shumë e mirë, sepse arritëm që të fitojmë edhe titullin, thash kemi bërë ndeshje mjaft mira, pra që ta mbyllim për t'i përgëzuar gjithë djemë që i kena përgëzuar, dhe përsa i përket skuadrës që kemi sot, jam i bindur sepse ka kualitet brenda. Dhe fakti është që është vërtet që kam thënë që kjo skuadrë do bëj gola më shumë se skuadra e vitit që shkoi, sepse e kam të mbështetur tek nga kontingjenti i lojtarëve që kemi qoftë në sulm e qoftë në mesin e fushës. Qoftë në formë. Por përsa i përket pastaj ecuris, nuk jam i knaqur me ecurin që kemi pasur deri tani, se? Sepse vjet kemi pas ecurin më të mirë, por fakti është që në skuadrën tonë, mos harrojmë ditët e fundit, ka ardhur Delia,
ka ardhur Patrik, që kanë qenë blerjet momenteve të fundit pa fillu kampionati, kështu që mendoj që kjo skuadër, këtu nuk jam i knaqë, pra, këse kjo skuadër donë edhe pak kone vetë, për të shkurët si që kemi pasur vjetë, që kemi arritur të marim gati 20 pikë në çdo fazë, në tre fazët e para, kështu që nuk e arritëm atë që kemi arritur vjetë, shpresojmë që ajo të vazhdoj gjatë këtyre ditve, pra, duke vazhdimisht. Ismail Geci tentoi portën e Zogovic pas një skeme në goditjen e dënimit, por gardiani miqve devijoi në këndore. Futbollistët e shit janë më kërkuese dhe shfaqen më së shumti përpara, ndërsa miqtë. Ekim pak audio në kronikës edhe ndërpritëm, lutem bëni pak kujdes në regji. Po, president. Dhe shpresoj që skuadra gjatë kësaj faze, mini faze ose fazë përgatitore që do kemi, të shkoj në nivellet e duhura, sepse kanë edhe kohën për të bashkëpunuar bashkë, dhe shpresoj që të ecim përpara, të kapin pikët që ne na duhet. Keni gabuar shumë, kanë gabuar të tëra, është mund ta thuash, jo si president, me kaq sa e njeh futbollin në gjithë këto vite, është Tirana skuadra që bën diferencë me të tjerat, jo nga klasifikimi, por në kontent, në përmbajtje dhe në lojë që prodhon. Shiko, unë duhet të flas për skuadrën time dhe themi për skuadrën e klubit tonë. Mendoj që ka brenda kualitet, ka futbollist goxha të mirë. Dhe mendoj që kjo skuadër do jetë pretendente për të shkuar drejt objektivit, për të shkuar drejt titullit. Kuptohet që dëshirën e kanë gjithë të shkojnë drejt titullit, edhe ne kemi të dëshirë, e shikojmë që nuk është e letë, kampionati sa po ka filluar, po është edhe shumë neshe kaniku, po janë shumë për të zhvilluar, e shikojmë që ka goxha konkurencë, nuk është ka që letë, që ne të flasim që sot që kjo skuadër është sigur që të shkojnë drejt titullit. Nuk e thamë të, ka diferencë me të tjera? Po të shikojmë edhe nga klasifikimi, ne ishim 4 pikë mrapa ekipit Partizanit para 3 javës duke futur e këtë javë që lozëm, arritëm që dolem, ne ikëm 2 pikë para, pra, si kur skuadra njëherë, dyherë nga bojë, pikët nuk janë shumë diferencë madhe, kështu që duhet me pas kujdes, skuadra për mendimin tim duhet i marrin ndeshët me të vërtet, një nga një duhet jenë shumë përqëndruar për të shku për të kapur objektivin. Për të kapur objektivin, po duket sigur ka ikur ajo, ka dalë për shkak edhe të forcimit të skuadra e tjera, ka ikur ajo moda, le ta them, këshu zoti president, që nuk e bën dot shkëputjen e madhe. Jo, si që keni bërë ju, si që a bërë skuadra, që shumë, okej, bën 7-8 pikë distance dhe pastaj e ke komoditetin të treshkasi këmba. Shiko, unë them që për vetën time dhe mendoj që jam shumë i sigur të këtë prapë, po ja them që kësë skuadër do shënoj shumë. Po flasim për këtë fazë që ka ngelur pa përfunduar. Pastaj se që markatët do të kenë gjithë skuadrat, qoftë edhe ne dhe qoftë skuadrat e tjerë, nuk mund të flasim. Flasim që kur bot i markatët, pastaj mund të flasim edhe mësak. Por që duket si kur nuk është ajo që ka qenë vjetë për mendimin tim, është skuadrë bëjt më kujdes, më bronë më mirë, duan që të kapi gjithse cilë të kapi rezultatë dhe të arri objektivat që kanë. Kontingenti i lojtarëve nuk është ashtu si që shikojnë, nuk është ajo nivel që ka qenë vjetë. Unë them që është goxha, ka goxha prurjet mira, ka goxha lojtarët mirë, por skuadrë të gjithë bëjnë kujdes për të arritur dhe për të kapur objektivat, që mos të umbasin, mos dalin një shkupave të Evropës për të justifikuar dhe financimet që bëjnë. Kush e rezikon mbarvajtjen Tiranës, apo qëndrimin në kryek? Thashe dhe jërë, unë shikoj këtu që Teuta është e fundit, ka 8 pikë, dy ndeshje, si kur Teuta ti marit dhe ne të ngelimi në vend me dy ndeshje, afro dhe veni fundit, jo më vendet e tjera. Jo më vendet e tjera. Që duhet pasur shumë kujdesë. Për këtë them që skuadra është goxha mirë, është e kompletuar, ne kemi shumë punë për të bërë, si drejtues po flasim klubit, ne na mungojnë shumë gjëra, baza kryesore është që ne duhet kemi një hotel, të kemi një godinë tonën, kemi punuar goxha mirë, drejtim të infrastrukturës, po kjo është gjëja më e domosdoshme për klubit, sepse duke pasur klubit aty ku edhe bën stërvitje, do jetë gjë shumë mirë,
dhe skuadra do të arrijë edhe të ketë një organizim më të mirë për sa i përket edhe stërvitjes. Meqë e ngritë këtu, kanë plan diçka për këtë histori, le të themi, nesër Partizani inauguron një pjesë të shtëpisë vetë. Keni në plan një diçka paralele apo këtë që sapo that? Kemi pak sa vështirësi, shpresojmë që t'i zgjidhim shumë shpejt për të pajisur me leje për të bërë është i çik ndryshe nga klubi Partizanit, se ne jemi një klub që kemi edhe ortak, po kemi edhe diçka tjetër që të gjitha asetet që sot disponojmë i kemi në përdorim për një afat kohor i cili është dhe vitin 2032, kjo kërkon që të bësh një shtyrje afati, kjo kërkon që të marrësh një leje ndërtimi. Jemi pak sa në ngërç, edhe duhet që ta zgjidhim këtë gjë dhe jetë gjëja shumë e mirë dhe klubi them se bëhet një klub që plotëson të gjitha kushtet dhe komoditetin që donë skuadra. Një klub profesionist europe. Mirë, e shpërndajmë pak bisedën edhe me të ftuarit, do nisim me Panun si koleg, po edhe pjesën teknike, kryesisht në opinionin, referuar dhe ndeshjes po dhe në tërësi Tiranës, që është në vendin e parë me 22 pikë, sido që dali dhe në rast se fiton Partizani, pra bashkuesojnë nga nesër. Pano, më shumë tek pyetjet edhe me kolegët. Po, një nga pyetjet që do kishte interes ishte, je penduar për ndonjë prej lojtarëve që ke shitur këtë merkato, pra një prej Toli, Totre, ose Seferi, që mund të thoshe e këtë mund të kisha mbajtur, duke par këto 12 javë, e curit e këtyre 12 javë. Më qove që të flasit qik për më tutje, për të shkuarën, në qove se flasim për kupët e Europës që ne marëm pjesë, e këshu futit edhe, ose mund të themi këte që pytje që bënd ju pano, unë kam parë fakt që ne jemi shqetësuar shumë për atë mos arritje të ati objektivi që ne kishim të shirë të shkonim edhe më lartë. Për shembull, në manager të ndryshëm për interesat edhe të tyre, për edhe të futbolistëve që u bashkonin, ndoshta edhe me tonat në një të ardhme, ishin kërkesa që u bënë për shembull për futbolistin Totre, apo për Tolin që i cili si të shiku pale e në tonë me atë dëshirën e ti, ishe kërkesa që bënë dy ditë për parë ndeshje që ne zhvillonim. Unë për të themë këshu, populloshe, si që mësuar të flasë. Në qofë se unë dhe isha prind i një futbolisti, si që kishim ne futbolistit të cilët ishte në atë rast Totre, unë themë që pam që ato nuk bënë një diçka, nuk bënë asnjë lloj diferencë, po thuj se ishin futbolistit të cilët në ndeshje që ne zhvilluam në pjesëmarrjen e Champions League-s ishin futbolistët më të dobët, qoftë Limaj, i cili ishte jashtë forme. Çfarë ndodh? Unë them që baba i tij mund t'i ketë thënë, ndoshta familja, mund t'isha edhe unë, ndoshta ta kisha djalin tim, mund t'i thoja, të lutem, bëj kujdes, mos u lodh shumë, mos u vrit, sepse ti po shkon në një ekip tjetër, do marrë 17.000 euro, kurse këtu merr 6, ne rregullojmë familjen. Kështu që dhe po e them, sot e kena folur edhe kolektivshe, kemi parë që nuk kemi qenë mirë. E këte e pamë që në fazën pregatitore që nuk ishte ajo që ne pritshim. Tani përsaj për këtë asaj nuk jam fare i penduar, ne si klub duham të bëjmë një gjë me marrëveshje, kuptohet që mua nuk më marrë fare kontrata, por kontratat që janë bizetat që bëjmë me futbolistët, është shumë e thjeshtë, neve duhet të kishim punuar më mirë me futbolistët cilët donin të largonin apo që kishin oferta, që ne t'i kishim folur, t'i kishim më të kujdeshëm që ato t'a bënin atë ndeshje ose ato ndeshje që ishin, t'i kishim më të kujdeshëm se për kishim edhe interes ne, edhe interesi tyre do vinte pa tjetë ndoshta, do vinte edhe me një ofertë shumë mirë. Nuk jam fare i penduar, neve jemi një klub që shikojmë me shumë kujdes markato ose kërkesat që na vinë, ne jemi shumë kujdeshëm, por nuk duam që të majmë futbolist me zorë. Pra nëse të kemi oferta edhe një anar, ne vetë mund të bëjmë livizje, por nuk bëjmë livizje të atile që ne kryojmë bëshloqe. Nëse do flasim që ne larguam Seferi, ne mund duam që të zëvëndësëm një lojtar shumë të mirë, ku unë them që Hasani bënë edhe aji dy role për mendimin tip, si që thonë edhe specialistët, që kemi afru kualitet
shumë të mirë që kemi edhe Delion, po kemi edhe Kalakun, një futbolist goxha i mirë, dhe kështu që themi, kemi larguar futbolist, po edhe kemi marë futbolist. Të bëjmë krasimin tani, nuk duhet them, po ka ikur Toli, ka ikur Totre, po ka har Deliu, ka har Kalaku. Kështu që nuk kemi se kemi kryuar një boshllëk të madhë. Tani, në janar, shpresojmë, është pak sa e vështirë, por ne shpresojmë që ne të përqendrohemi e të jemi të kujdesshëm se mund të bëjmë edhe blerjen qofse ne do godasim një futbolist të mirë. Qofse do të jetë mundësia, qofse do ketë dikush dëshirë që të vi tek ne, apo do jetë i lirë. Edhe mundësia për këtë 3 janari. Problemi është që a ka nevojë Tirana për blerje, se mundësia është tjetër që po. Në këtë moment që jemi, a ka nevojë Tirana për një merkato të janarit? Tashi, 3 njerët zakonisht kanë kërkesën dhe thonë që sa më shumë lojtarë të kenë, aq më mirë. Neve kemi dëshirë dhe kërkesa është që neve si ku të marim një apo dy lojtarë të tjerë, në bëhet shumë hinë skuadrë, krijohet një konkurencë, dhe më thonë tjetë më e fortë. Shpresojmë që ta bëjmë të. Me gjithë e kjo skuadrë, unë mendoj që do heci dhe do jetë pretendent dhe kërësor për të shkuar drejtitë. Duhet të shkuar për drejtitë. E Starova, si e ke parë Tiranën dhe i tani? Pa konqist, lutëm dhe në opinione, më tepër edhe për një pyetje edhe në temi me që prezidenti nuk e kemi shpeshtu, dhe prezidenti më tepër në ndjek gjithë kohës, por Tirana deri tani në 12 javë, 22 pik, kemi gabuar, të kësoj prezidenti, po i duhet dhe në koha disa lojtarve që kanë ardhur në fund. Tirana ka lujt mirë, edhe kur nuk ka kap 3 pikshin ose se ka realizuat objektiv për fitores, ka lujt mirë. Po. Janë, s'maj mend që të themin, mund të ketë pas në pjesë kundështaraj më të mirë, po që të themë që ka lujt në ndeshje do pëtë jo. Edhe kur ka lujt pikët, ka lujt mirë. Fakti është që ka shënu dhe gola, 19 gola bën diferencën me tjerët, është me 8 gola, ka një ekuilibër në dy fazat e lojës, sigurisht është e Gnatja kjo që është me 7 gola, dhe pastaj Kastrioti me Tiranën shkat me 8, është një tregus shumë e mirë në fazë defensive, një kohë kur skuadra prodhon, edhe sot që nuk kanë arrit marrin fitoren, kanë pas minimalisht 5-6 raste për gol. Ku e bën Tirana diferencën me tjerët, Starova? Tirana e ka grupin, sigurisht është trashgu dhe nga e kaluara e afërt, e ka grupin, skuadra lunë mirë, drejtohet mirë, është e lëvizme në skema, i përshtatet edhe kundështarit, nuk është se ka një skem fikset vetëm, po në momentet kur kundështari është mirë, din të mbrohen, edhe është një skuadrë që armër më të fort ka sulmin e shpejt, ka tranzicionin e shpejt, sigurisht nuk i mungojnë dhe kombinacionet, po edhe lojtarët kryesor kanë dhënë kontributin e vetë, Gjica po dihet, Asani si që ta dhe presidenci, lojtarë që deshte kohën e vetë, në kupët e Europës, me thënë drejten, ishte se kemi këtu presidenti, kemi thënë dhe pa qenë këtu, që paska pas drejt presidenti, thamë sepse në fillimet e kupës nuk në lani përshtypjet mirë, po a i po bënë diferencë, të regon që ka klasë. Në loj pa diskutu pasaj gjithë lojtarët e tjerë, cilët pa diskutim kanë dhonë, s'po them maksimumin, se kanë mundësi edhe më tepër për dhonë për skuadra. Sigurisht që ka dhe kundështarë, sepse ju e thatë keni kundështarë. Kush e rezikon në mënyrë më serioze? Rezikon, zakonisht përdorin disa që e rezikon vetja vetë. Kjo është? Sepse kundështarën e ka një partizan që është skuadrë e re, një skuadrë që ka më potencial për të rritë sepse ja është skuadrë më e re, po i mungon në eksperienca, dhe sigurisht që po afrojnë a vash-a-vash, edhe Vlaznia dhe Gnatë dhe këto, dhe kur e mori shembullin me skuadrën e fundit, presidentin të qisa për e tha që një skuadrë që e shep me 12 pik, me 8 pik, apo me 14 pik, me 3 fitore, shumë si, s'mund të temi që është një skuadrë që bën diferencën me tjerët. Ok, prezident, ajo që kam bënë në të paktën, është fakti që kjo ka ardhur dhe bazë një suksesi, po mos ndoshta juve me vajti kohaj që keni instaluar një stabilitet për pankinën. Si duket u lodhët dhe vide më parshme që me këto ndrimet e trenerëve, them të kshej që vazhdonë. Ok, fitoj titullin, nuk kaloj një fast mirë në Europë, rinovoj prapë, duket ka kryuar një stabilitet me pankinën, që ndoshta është, jo ndoshta, po është një diçka e mirë vijimësia.
Ja, ja që ndodhë, e shpejt fare. Po. Stafi, si që përpunon, shpresoj që të heci, e të vazhdoj punën si që ka bërë, nuk besoj që ky staf të ndrohet. Vetëm po deshin që ato të largon vetë. Pse? Sepse, për shemë, kam parë diçka. Në momentin kur ne kemi humbur neshin në Bosnje, trajneri Shej ishte shumë i shqetësuar dhe kam bërë takimin po në darkë që ma kërkoj një takim në përmjet bisedës që përbënte me njëzit në të afrët mitë. Atëhere, unë zbrita e takova dhe pash, po e themi këshu pash që Shej, në ftyrën e ti, ishte të më thonë shumë i shqetësuar, edhe si njëri ju kumërzitet, si që bëm edhe unë kumërzitëm një ndeshja, po cili do. E kam parë dhe kërkoj dhe mori përgjësit, dhe tha një do t'i mari përgjësit, unë marë përgjësit, ke 20 ditë ko për ta bërë gati ekipin për në kabinat, unë kërkoj që të largohëm, sepse duhet marë përgjësit. Atëhere, kemi folur 5 minuta e kemi mbyllur biseden, sepse gjatë kohës ku kemi përnuar bashkë, kam parë që ato që unë i shikoj dhe që më kanë pëlqyer dhe kam besim që edhe kisha besim dhe kam besim që në drejtimin e ti skuadrën do të ecë për para. Do t'i japësh besim edhe në moment delikat nëse Tirana do vazhdoj dhe mund t'i rishkasi këmba, mund t'ke, mund t'i rëzbresin klasifikim? Mos, qa nuk ndodhë, po do t'ju them me siguri që jam i bindur që shkon dhe mbyll kampionatin pa problem fare. Pse? Sepse kam bazën e mbështetur, është skuadra, është puna që përbën, ne kemi dhe më thonë një staf goxhat mirë, qoftë Osmani, trajneri portierave, Kosta që është çelësi kryesor i skuadrës për sa i vetë preparatori jon atletik, gjithashtu Kalapici që sapo ka ardhur, pra kemi drejtori që kemi goxha njëri të aftë, mendoj unë, sepse tjetër gjë ka qenë kur ka qenë sportist, e tjetër gjë është tani në rolin e drejtorit, kështu që kam besim që kjo skuadër me këtë staf do të eci shumë për pa. Do të eci shumë, dhe kjo është një diçka e mirë, Neville, stabiliteti trajnerit. Shërëndësisht. Presisht për një skuadër si Tirana. Presidenti për flisë dhe unë për bëja logarit, sa lojtarë ka kjo skuadër me vitet në ty pjesë, në më thonë, në ty është Begajt, për bënë sezonin e tretë. E Dovski, Toshevski, është aty në sezonin e tretë. Biraqën, dy vjetë pak. Ismail Geci ka lindë aty. Lime është në dy vite, Gjigja në dy vite. Dhe më janë pak lojtarë të tjere. Kallaku dhe Aleksi që kanë në eksperiencë më shumë, për si të mos Aleksi. Dhe më bëmë shtypje rritje e madhe Hasanit. Ka cilësia i lojtari dhe në momentin kër nuk shënon Gjigja. Kjo skuadër, a i sajon, më të kryon dhe i rastin e hiqë si që kryon edhe Gjigja. Befasia Gjigjës edhe potenca po intuita, zgjorsia, po edhe cilësia teknike që ka Hasani, mund të endimojnë shumë të skuadrë. Edhe Shej, mbi gjitha që është edhe në sezonet ti të tretë. Të regojnë që kjo skuadrë ka një stabilitet, mendojnë që duhet, klubet duhet mendojnë këshu. E ke përmëndur shpesh e vinë, më letë dhe të nga të spojë, me qemi, e ke përmëndur shpesh e pasere që nëse Shehin e lënë rehat të punoj, do prodhoj rezultat. Realiteti për të regon dhe prezidenti për mjëm të drejt, dërsa aji vazhdojnë tjetë aty, aji ka qenë i qetë edhe Tirana vjetë bërë i rezultatëm. Në kam thënë sezonë e kaluar, nuk e kam thënë në këtë sezonë. Po, sezonë e kaluar, për qenë korekt. Kjo të regon stabilitetin që ka kryu këj klub edhe prezidenti tani, unë në gjykimin tim është më qartë edhe më i qetë edhe nuk nxiton shumë në vendimet që a i merë. Nuk nxiton shumë? Ndoshta dhe pjesa tjetër që kanë staf që i përmëndin, ndoshta e qetësojnë më shumë, i bëjnë më shumë masajsh, e redaksojnë më shumë. Të radhë ndoshta e thënë prej Nevillit, është më ndyshe nuk nxiton shumë në vendimarjet. Shiko, rezultatet të knaqë. T'japin në dhe qetësia dhe kështu që nuk është edhe shumë. Me gjithë, thash, kontingenti lojtarë është një kontingent goxha i mirë. Ne mundohemi ta mbështesim me blerjet që kërkojmë, ju e dini që edhe ajo që thamë që mund të largohet trajneri tjera, kemi thënë në garancira, qofta i qoftë unë, kështu që kemi pasur bisedat e shpejta dhe shpresojmë ta mbështesim skuadën për të bërë më të mirë për futbolin, për klubin tonë,
për të kënaqur e tifozët e për bërë më të mirën edhe për futbollin në Shqipëri. Sepse me që ma përmend e pak, pra se shkoi Ermani, fakt është që duket sikur prej kohësh ka një lloj paqeje edhe me tifozët, për të vërtetës. Shiko, tifozët janë në Kibithan dhe vazhdoj ta themi çdo skuadër, ato janë oksigjeni i skuadrës. Meqense më the për tifozët, po shikojmë që nuk e di se nga vjen, po ndoshta edhe nga largimi jashtë Shqipërisë i shumë njerëzve siç dëgjojmë, po shikojmë që ne në një ndeshje siç ishte kjo, kemi pasur gjithmonë një numër të madh tifozash në përgjithësi në vite, ka ardhur në rënje. Unë mund t'i bëj një thirrje. Pa mbështetjen e tifozëve skuadra nuk ecën parë, kërkoj që të paktën nëse kanë mundësi të vinë në stadium, neve si klub, këtë e kam parë edhe ke klubet e tjera, qoftë Partizan e kushdo, mundohemi që çmimet e biletave mos i kemi të shtrejta, për arsye sepse bëjmë një çmim për faktor social. Bëjmë një çmim me 3000 lekë të vjetra ku mendojmë që është çmim goxha i arsyeshëm dhe nëpërmjet jush i them të vinë në stadium të përkrahin skuadrën sepse neve po mundohemi që të bëjmë më të mirë për të shkuar drejt objektive. Pastaj në qoftë se më lejoni të them pak fjalë, unë kam besim që me infrastrukturën që po bëhet në përgjithësi në të gjithë klubet, siç është edhe klubi Partizan më atë kompleks të shkëlqyer për shumë vitesh mundë djerëse, sakrifica, familja e presidentit bën investim të tillë është vlerë shtuar për gjithë futbollin shqiptar. Dhe shpresoj që të gjithë, po unë do të flas për vete, do të themi po të shikojmë akademinë, neve kemi futbolist në akademi që nuk i kemi pasur në vitet e tjera. Mund të themi që kemi 14-a, 15-a, nuk du të flasë për 13-a, në shpresoj të i lem klozin të lirë, si që thonë që... Në të duhet e maqi, se është për teta jo, po pisë e radhen që të vite, po mos më ndërvit hajë akademinë. Dhe të nëmbaroj, pa tjetër, arti të lutë. Në duhet e maqi dhe 14-a. E shikoj që kemi bombë lojtarë, kemi goxha lojtarë mirë. Inshallah jemi gjallë, unë për vetën time, edhe shpresojmë që të kenë edhe fuqi edhe mundësi. Unë dua që ato lojtarë të vazhdojnë gjithë si që janë tani edhe të lozin ato tek ekipi jonë. Mos kemi asnjë blerje jashtë, për shembë skuadrës tonë, apo klubit. Me infrastrukturën, me punën që përbën edhe akademia në ndretimin e Devi Mukës, edhe kuptohet që ka një staf goxha të madh, ku Amata i bën programet dhe është një nga njerëzit kryesor të klubit, po kemi ish futbollistët tonë Dialisi, Uçollari, po kemi ndoshta i kërkojnë ndjesë Fationi e tjerë, të cilët punojnë, janë goxha të organizuar mirë dhe shpresojmë që akademia të prodhoj lojtarë për të ardhmen për klubin tonë. Por parat kryesore dhe financat kryesore i prodhon suksesi skuadrës parë. Po normal. Edhe për ta vazhduar këtë që themi akademia dhe kjo, kemi thënë që në skuadrën tonë të lozin 3 lojtarë të akademisë ose të ri, shpresojmë domethënë që në ditët apo në ndeshjet e rallës të aktivizojmë edhe përsëri Qefalin, të aktivizohet Nikshi, po kemi edhe lojtarë të tjerë, në qoftë se ka akademia, do ketë një futbollist edhe 15, 16, 17 vjeç, ne do të aktivizojmë se s'bën me ekipin e parë. Po, Ermal, Tirana, predominuese, ka kaq pik, kemi gabuar, tha presidenti, por kanë gabuar shumë dhe tjerat, ishim edhe pik pa, ishim pik pas Partizanit, gaboi Partizani, u rikthyen prapë, u fitua derbi, gabojnë në mënyrë reciproke dhe intensive të gjitha skuadrat, por prapë është atje. Ka e dallon di diçka në raport me të tjerat? Unë mendoj një herë para që nuk duhet krahasojmë asnjëherë ekipin e vjetshëm të Tiranës me ekipin e sivjetshëm. Nëse do të bëjmë një analizë, i bëjmë për këtë ekip që është këtë vit, për këto lojtarë që ka, për këto organik që ka. E dyta është kryesori i Tiranës vend parë, dhe nuk është problemi gabimit, se sa është problemi që mendoj unë që si vjet kampionati me ekipet që ka është më i fortë se vjet. Kjo e tregon edhe renditja e skuadrave, e tregon edhe forca, e tregon që gjitha ekipet kanë bërë ndërhyrje dhe në mërkato, kështu që nuk është më aq e lehtë në këtë kampionat që një ekip të marri, sidomos në 12 ndeshjet e para, të marri një kryezim apo të shkëputet me pikë.
Kjo është një fakt që nuk mundet të themi për Tiranën. Ajo që duhet të themi për Tiranën është që, për mendimin tim gjithmonë, është një nivel tjetër, me kuptimin e mirë të fjalës që boshtin e ka shumë të mirë, lojtarët e ka i përmendin e vili me 2-3 vjetë, dhe çdo lloj blerje që mund t'i bëhet, që të modifikohet brënda këti grupit të Tiranës, do shkoj shumë mirë. E vetëmja gjë që unë i shoh në të dyja fazat, është ka shumë ekuilibër, si në fazën mbrojtje, ashtu dhe në fazën sulmuese, por vetëm me një ndryshim. Që në fazën sulmuese ka 19 gola dhe vetëm një lojtar ka bërë 10 gola. Pra, 9 gola është shumë pak për një ekip që ne pretendojmë, themi që... Është ka... defekt kë? Po, kë është një... është defekt, prezident? Kë është fakt. Kjo është fakt, sepse... Ja dhe ta kombinojmë. Po, okej, okej. Me ide që nuk e kemi prezidentin për herë. Jam pak sa i pa përgatitur që them sa gola ka bërë se gjithën e dimë dhe Hasanin, apo edhe Patrikun që ka bërë 3 gola dhe një 10 edhe tjera. Lima e me penalti, apo ku di unë... E shpërndarën dhe tjera, me afton dhe gjithë. Edhe paka shumë. Shpresojmë që thamë në qofë se do të bëjnë shumë gola, këtë e që mirë, ishala do të bëjnë gjithë skuadrë gola, por e rëndësishme është që në edhe vjetë Gjigja kishte 14 apo 15 gola dhe Seferi kishte 19. Me gjithate, edhe ke gabimi që temë, kush është gabimi, se mas e jam shprejë jo i sakt. Pra, në ndeshën që kishë me Vlaznin, në patëm fatin që të dalë një lojtar me karton kush, edhe humbëm edhe ndeshën. Po kjo ndodhë që si që ndodhë me Partizan, e Partizani pat fatin që ta fiton të ndeshën, me nese ne ishëm e 10 lojtare fituam ne. Kështu që unë do të thojë që tek ne kemi humbur pik në fushën tonë. Edhe kjo është paka shumë si tush ajo që ne s'kena bërë mirë. Po thash edhe njerë, po e përmledhë. Skuadra kam besim që, si që janë gjithë skuadrat e tjera, që do ikim për para dhe neve do luftojmë për të qenë drejt kësaj si që jemi tani në rëndite, do vështëm që jemi skuadra e cila nuk do t'indami pjesëmarrjes së kupave të Ishte pak një zhurmë mediatike se, më falë në vinë, ishte fakt që pas momentin që morët kreu në prezident u shprehet, A për panoramën, mos gaboja në Oversport që tani Tirana nuk e lëshon më kërë. Po, shiko... Ka një të vërtetu apo shkeq interpretim? Në qofë se keni parë artikullin në faqen e brëndshme, unë kam thonë që të jesh edhe për e them prapë që të arrisht të shkosh në krye, është goxha gjë mirë dhe arritje është, por që për të mbajtur vëndin e parë duhet shumë punë, shumë punë, e kampinati është për e them edhe sot, është shumë shpejt për të foljur për të qenë drejt asaj që duan të gjithë që të shkojnë titullit kampion, është shumë i gjatë, do në shumë punë, shumë sakrificë, dhe kam thëmë, për të mbajtur, duhet shumë punë. Pastaj, se ikim nga vendi parë, dalim vend 4, dalim vend 3, është shpejt për të foljur, duhet punë për të arritur drejt objektivë. Kjo është shumë shpejt. Po, që pak me logikën e Ermalit, që është... Hasa, nuk kam rënë, nuk është... Për të tësuar, më shumë ose për të ashtuar pak edhe si diskutim. Pësimi golave, 8 gole, në 12 javë i bje diku këtë 0.75 gole për ndeshën. Që pëson? Për një ekip kampion, është diçka që nuk është gjë mirë. Por prapë, nuk janë vërteta, sepse dhe Ermali thot 10 gole ka bërë Gjigja. Janë gjitha fakte dhe ti ke drejtë kjo pjesë. Se dhe nga këto 8 gole, 3 ka unë një neshe Tirana, vetë me Lashe. Atere 5 ka unë, dhe më thënë, jo që do një korespondon, e kemi pas diskutu dhe mërë para, jo gjithë shifrat janë të vërteta në futbol. Me gjitha dhe, edhe finalja 8 me 19 është tregus ekuilibri, mirë. Jo, ekuilibrat janë. Ermali prek një element, unë prek një element tjetër, më kuptonë që nuk shkonë, po pavarësisht se ka ngërë të rëgën menishe, po ku shef tabelën, këto shifrat, në njerë nuk të rëgën gjithmonë të vërtetën. Unë e kështë të pjesa e kësaj analizës që po i bëjë me kuptimin që në momente që kemi ndru lojtarën mes fushë, dhe kemi marë lojtarë tjerë mes fushë, lojtarët e parë e kishin në boksin shumë më afër, do me thënë e prekshin shumë, qoftë Todre, qoftë Lima që ishte në formë, kam bërë shumë gola dhe nga mezi fushës, ndima ka ardhe dhe nga mezi fushës. Tashin e kemi Deliun dhe është një lojtarë dhe dalë të këpjesa që dunë dhe një pak akoma kohë që akoma më shumë të lidhen. Nuk janë zëvëndësime cilësore, Ermali? Jo, janë shumë cilësore zëvëndësimet, por kur të vjen gjithmonë një ekip
golat që të vijnë apo ndihma që të vijnë nga mezi fushës, po shohim Kallaku nuk ka bë gola, Deliu që tek Laçi ka bë gola, këtu nuk ka bër gola. Pra kur të vi, kur të vi, po pra ne po them prap, dalim tek presidenti që tha, do dhe pak kohë. Ke potencialin. Pra, këtë duhet dal tash. Pra ky ekipi ka këtë lloj potencialin që momentin që hyn këto të tre dhe hyn për në ndëshnime gol, atëre bëhet akoma më alarmishme ekipi, bëhet akoma më i qetë dhe do ketë më shumë gola. Dhe këtu dalim tek pjesa që Tirana është ekipi pretendent për të qenë kampion duke pasur dhe duke prekur gjithë këto elementë që ne tha. Cekëm këto, po. E pa mund të themi për Aleksin. Po. Çfarë mund të themi për Aleksin se të fillojmë bëjmë krasitë po na dëgjojmë futbollistët edhe po thonë, "Ora, po çka kishte?" Thash, "Falënderime për ato çka kanë qenë pjesë klubit ton." Gjithë jetën minjos, sepse kanë dalë kampion. Se prodhuan sukses, po. Çfarë mund të thuash për Aleksin, që është një futbollist që po ti e shikon më mirë se sa mua, mund të flasin specialistët. Los në mënyrë të shkëlqyer. Dhe inshallah nuk e marrim sysh edhe Aleksi duhet të arrisë edhe më shumë. E ka ul pa kartonën. Dhe Durrësi ishte them bulon mirë, Los mirë është njëri që ka dhe goxha mend për sa i përket skuadrës tonë, kështu që shpresojmë thash, grupi është i mirë, e mirë është ke sa më shumë lojtarë të bësh më të mirën, shpresojmë që skuadra edhe ajo presidenti preku Starova ishte shumë e rëndësishme, se kur ke dhe një trener që ditë ndrojë edhe skemat brenda lojës, dhe ditë përgjigjet edhe anën taktike, po të shohësh dhe ndeshjen që kemi parë me Egnatia 1-0 fitoi Tirana, po ndryshimi i skemave brenda lojës dhe taktikës që nxori do të thotë që ke edhe trener të mirë. Po, pano. Aty fillon. Dakor, pano. Kështu se presidenti po i përmend disa prej lojtarët ose disa prej blerjeve që ka bërë këtë sezon. Do të dija kush ishte ai lojtar që të ka surprizuar më shumë. Pra, domethënë vërtet e bleve në merkato një lojtar, po kush të bëri një surprizë për mirë. Dhe me që jemi te kjo merkato, a ju ka ardhur ndonjë ofertë zyrtare në klub për ndonjë nga lojtarët e Tiranës aktualisht? Dhe çfarë bëhet me rinovimet? Për shembull Bekaj do rinovojë me Tiranën? Po filloi kë rinovimet. Çfar kemi pas? Shumë transparencë. Unë nuk kam pas dëshirë që të ftoj një futbollist në takim për të folur me te për rinovimin pa i plotësuar gjithë detyrimet financiare që ka pasur klubi ndaj atij. Sikur një rrok të ishte mangët, unë nuk kam të drejtë që të diskutoj, mendoj unë, nuk kam të drejtë që të hyj në diskutim për të bërë rinovimet. Pra, kemi mbyllur gjërat e jona që neve zakonisht flas në çdo ndeshje me skuadrën, flasim si një familje si gjithmonë, ti din të gjitha të mira dhe të qiat dhe gjatë kësaj jave fillon rinovimi, jemi të bindur që ne i realizojmë rinovimet që duam të bëjmë. Kjo me pëlqimin e të dy palëve, po mendoj që janë gjëra. Se ka një, unë e di që janë mbi 2 vjet kontratat. Janë gjëra të realizueshme nëse ne flasim Beraçin, ndoshta edhe dikush tjetër. Gjigja. Edhe kështu që Gjigja është në kontratë ka edhe një vit tjetër. Në 2 vjet. Por për sa i përket pastaj rinovimeve janë këto që thashin, edhe gjatë javës do të mbyllim. Patjetër nuk duam të gabojmë. Unë këtë ja kam thënë futbollistëve javën që shkoj, i kam thënë, unë s'kam të drejtë vit kërkoj rinovim, kur unë kam një pagesë për t'ju bërë juve, kur të mbarojmë pagesën, pastaj ne bëjmë rinovimin. Kemi mbyllur pagesat, kështu që kemi dhënë bonus që neve nuk i tregojmë, sepse ato janë për futbollistët i kam për vete, në këto ndeshje, atëhere fillojmë tani rinovimin. Presidente, çka për sa i përket çështjes asaj kërkesa, ne themi hapës përgjigjen ka goxha kërkesa, jemi në bizetime, ne nuk mbyllim derën askujt, edhe sot kemi pasur njerëz të cilët kanë ardhur përgjigjen, apo sa fat dhe me datë 7 do keni edhe njerëz të tjerë, të cilët vinë 5 njerëz për ta parë, të cilët janë njerëz të njohur që kanë marrë futbollistë nga Shqipëria, flas jashtë Shqipërisë. Ndoshta bëjnë me ndërmjetësimin e njerëzve tonë këtu në Shqipëri. Përgjigjen ka goxha interes. Shpresoj që ai të bëj më të mirë gjatë gjithë ndeshjeve të tjera për jetën e tij, por edhe për klubin e Tiranës. Pastaj çfarë vendimi do marrim me kismet. Kjo është me kismet ti etse ke pak më përpara zoti president që ne do të vlerësojmë dhe pse jo, nuk do ta frenojmë, do të vazhdojmë të bëjmë, le të themi, transferime apo të mos bëjmë pengesë
Megjithatë, një dhimbje koke në një largim të mundshëm të ditës ka gjetur. Sepse si do ta përballosh kampionatin për gola? Ne s'bëm asnjë gjë pa pëlqimin e stafit. Se kjo bëhet, tham edhe që të kesh sukses, në qoftë se kemi parë gjatë gjithë kësaj kohe, shumë e rëndësishëm është që trajneri nuk ka asnjë lloj dhe klubi nuk ka asnjë lloj paktënjësie brenda për brenda apo flasin me z që ta dëgjojnë të gjithë. Pra ka një harmoni dhe ka një lloj menaxhimi që bëhet brenda për brenda skuadrës që punon të gjithë stafi. Për sa i përket kësaj që thatë, unë jam i bindur që njerëzit kanë filluar që janë brenda në klub kanë filluar dhe po punojnë që në qoftë se bëhet kjo lëvizje, ne vetë ta bëjmë zëvendësi. Po brenda Shqipërisë ne e bëjmë më njëherë zëvendësi. Atëherë me këtë që po thua unë lexoj që do ta lëshoni fjalë. Ne e bëjmë këtë gjë dhe nuk jo, mos të themi, thash edhe një. Jo, lexova unë thash, nuk thash e the ti. Kur e dëgjojnë, kur e dëgjojnë tifozët thonë që po bëhet shifë më njëherë me fjalë po fillon lëvizja. Ne do shikojmë thash edhe një herë interesin e klubit ton. Interesi i klubit ton, jo që ne dëmtojmë skuadrën për të marrë një shumë lekësh që mund të jetë ose shumë të ardhurësh euro që mund të jetë shumë e mirë për klubin. Ne do jemi shumë kujdesëm me këtë pikë. Dhe kjo shumë e rëndësishme. Unë desha të shtoj këtë gjë që duhet të shikojmë çka edhe klubet profesioniste në botë. Kemi komshi të afër. Fjala blerje dhe shitje është pothuajse javore. Në një kohë kur klubi punon për të një pjesë e klubit me detyrat përcaktuara, punon ai që të bëj trajnerin, tjetri që bën preparatorin, tjetri bën drejtorin teknik, tjetri klubi presupozon që ka dhe skautat, mbrenë ka dhe njerëz tjerë që kanë detyra të tjera, edhe klubi sigurisht do të mënojë edhe se klubi mund të vi për shembull 1 milion euro për xhiçën. Për shembull. Apo 2. E si nuk do të japi klubi, janë këto kushte, skuadra dhe lojtarët duhet të mësohen me këtë gjë që klubi nga një anë ka punën vetë me luftu, me plotësu objektive, në kraun tjetër, me pru lojtar, me rritë. Si prezidenti e tha, pra, do shohim interesin e klubit. Sa përqind është gjigja në skuadër, Alili? Shiko, do të them edhe këte, në qovë se më lejonë, jo kërkoj falje gjive, që jo, absolutisht, absolutisht. Edhe po dalit pak, shiko që që ndodhë. Qoftë ke emisioni ju me shumë respekt, qoftë ke emisionet që bëhen të gjitha televizionet e tjera. Po. Shiko, e bëjë dhe si thiri në përmjet jush. Ne duhet luftojmë shumë, sepse të gjitha rubrikat sportive, ne flasim kush e bëri golin, qëfar do bëhet, kush do dalin vend parë, kush do dalin. Duhet të ngrejmë zërin Çaçanit. Për çfarë? Duhet të flasim për ligjin e sportit. A, mirë. Për sponsorizimet. Që të kemi të më thonë, të kemi mundësin që neve mos t'i shesim lojtarët ashtu si që nuk duham neve. Por neve nga dytyrojnë, të më thonë, kushtet, mundësirat financiare, kur nuk mund të majnë të gjithë klubet, klub duke filluar nga Tehuta, me shumë respekt për presidentin e Tehutës, me shumë respekt për presidentin e Laçit, me shumë respekt për Vllaznin, po këtu ka president që janë të më thonë shumë të vjetër, që kanë bërë shumë shpenzime të mëdha, dhe presin Partizani, që kanë hedhur të më thonë shumë atë mëdha, dhe këtu duhet luftojmë të gjithë, edhe unë i them të gjithë që unë shikoj në rubrika sportive që flasin kundra, më kanë dëshirë të flasin kundra meje, mund të flasësh kundra meje, thuj çfarë duash, nuk mund ta përgjigjësh kampionatin shqiptar. Siç është rasti që domethënë flasin për presidentin Duka, keç ke për presidentin Duka, thuj çfarë të kesh dëshirë, por nuk mund të flasësh që të kapësh gjithë, ta përgjigjësh gjithë kampionatin shqiptar, gjithë skuadrat. Se këtu ka president të nderuar që me sakrifica shumë të madhe, të mëdha me thojnë majnë klubet e tyre. Dhe këtu duhet të ngrejmë zërin gjithë, të flasim për ligjin e sportit, të flasim për reklamat të cilët, më thonë, nuk vjen një njeri të bëj. Po ta shofësh del në një emision atje, kur dalin 2-3 vajza të zhveshura, të bukra, të mira, që kërcejnë dhe për sponsorizimi shkon. Dhe kur vjen puna të një klub, e kuptonë, nuk shkon sponsorizimi. Pse? Se jemi neve ato që ne përflasim dhe vazhdojmë, themi, këj klub atje po shitet, po bot, s'ka futbol. Po bëjmë pisë produkte. Ajde ta marim në qa po shitet, qa po bot. Pra lufta për pjekja është shumë e madhe. Duhet të bëjmë pa tjetër, ngrejtje në sërit,
për të bërë ligjin e sponsorizimit. Mirë, shumë drejt. Kemi edhe një nivel futbolli shumë shumë më të lartë, mos i shesim edhe futbolistat, ti mbajmë për të marrë pjesë në kupat e Europës, edhe ne kemi dëshirë që të marrim të ardhurat sa më shumë, por të detyron kushtet, të detyron vetë futbolisti ku mund të uli ritmin e tij, sepse don të largohet e iki edhe të bëj ca të ardhur për jetë më të mirë të familjes tij. Kjo është shumë e vërtetë dhe kjo bën sens. Ka një përgjegjësi detyruar në kushtet që e bën. Vetëm një shkëputje shumë shkurtër, vijojmë pak edhe pak me presidentin Dalili. Nuk e kemi për herë në studio, edhe për ta ngacmuar disa gjëra. Në fakt është shumë e vërtetë, pjesa bazike në një komunikim telefonik disa puntata më përpara dhe me presidentin e Partizanit, zotin Gazben Demi në këtë studio kemi qenë theksoj që gjëja bazike është ligji sponsorizimit që duket sikur ka mbetur pak stand by, por pas publicitetit e elaborojmë pak edhe me zotin Alili që kemi në studio tu në skaner. Pas pak. Mirë, kthehemi në studio, duke përfituar edhe nga dënse pak ndeshje të sotme të luajtura me presidentin Alili, aty ish do të ndalemi dhe tek duke marrë opinion edhe për sfidat e tjera, sepse është një sukses i konsiderueshëm i kësaj Ignatie të mirë investuar dhe Laçi që frenohet, po ndalemi pak vetë Tiranës, është skuadra kryesore dhe presidenti Alili pak përpara publicitetit lançoi edhe për të ngritur më tepër, për të bërë më sensibilizim për gjëra më sensitive, më bazike për financat e futbollit, por që gjithsesi ajo që un kuptoj është fakti që ju do kërkoni mbi gjitha, le të themi dhe mirëkuptimin e stafit, apo stafi ka kërkuar një kuptoj që shikohet, vjen një moment që klubi është prioritar edhe nga kushtet dhe nga rrethanat. Po unë insistoj, zoti president, që kur ti the që duhet i japim kohë disa lojtarve që kanë erdhur në fund, atëherë ti nëse largon Gjigjën dhe merr një dikë tjetër, i bie që të rrëzosh 40% suksesit skuadrës, e keni marrë parasysh këtë? Po thashë, kjo nuk është se kam baruar. Nuk kam baruar, jo. Ju më bot pytje dhe unë thashë, kërkesat janë shumë të mëdha, tani Gjigja ka vlerat e veta, dhe nuk është 20% Gjigja suksesi i klubit tonë, suksesi është i shkrirë në gjithë klubit, dhe përqindja është e shkrirë, pastaj kontributin e jep dikush më të madhë, po pandime në atyre që e qenë topin Gjigja s'bëm do të asigjo, kështu që me shumë respekt, është lojtari jonë shumë i rëndësishëm për sulmin, neve shpresojmë të ndihmojmë edhe Gjigjën maksimalisht, po duke një mua kryesori është që ne të ndihmojmë klubin. Tashin, në qovë se do të kemi, nuk iki nga kjo, në qovë se do të kemi një propozim që ne na knaqë, edhe knaqë edhe futbolisim me propozimin, neve do të lehëm. Por, unë e kam edhe qik shumë të shpejt, mund të ndodhë edhe ajo që stop, ne do shofim deri sa që kemë kupët e Europës. Kur të këthemi nga ne, kush është i zotin dhe ta marrë? Unë kuptoj diska. Shpresojmë që kjo gjë të ndodhë si tjetë më e mirë atë bërë. Unë jam i kujdeshëm, nuk e lej që klubi të rëshkasi për të bërë një shqitje, hikim nga objektivat për të shqitë urgjitë. Vetëm kur vjen një shifër të nduse, pytjet lutë e mërmallë që në konqize nëse ke diçka, nuk e kemi presidentin shpesh. Shumë konqize kjo, dhe shpesh, nuk e kuptoj pëse do t'japi shpjegime presidentet për këtë punë. Klubi ka të ardhura, ka dhe... Nuk është e detyruam për të shpjegime mërmallë. Ka dhe pagesa, jo, du t'a them në filozofi. Pra, një klub që nuk ka dhe nuk argëton dhe nuk ka të ardhur, si mund të majë do të lojtarë të tjerë? Nuk është një. Shitjet e Tiranës, dhe sa më shumë të ketë, sa më shumë shitjet, nuk ka asnjë lojtar të pazëvendësueshëm në klub. Do dalin lojtarë tjetër që do jetë më i mirë, do dalin lojtarë tjetër nesër. Por, të ardhurat e klubit e bëjnë që ne ti të marrësh dhe zgjedhësh lojtarin. Në momentin që ti nuk ke të ardhurat, nuk shet, nuk prodhon, atëherë për çfarë është ky klub? Nuk është rentabël. Edhe i bie kjo që thot presidenti pastaj. Gjithë këto vite ne japim shumë të mëdha dhe nuk argëtoj, po nga dalin këto? Del nga familja, del nga kjo, del nga ajo. Pra, ne ku ta gjejmë që të shitin lojtarët shqiptar dhe të bëhet mark. Që është normale. Megjithatë, president, një nga çështjet që ju ka ngarkuar herë pas here, ka përshtypjen duhet të ketë ardhur drejt zerimit pjesa e, le të themi, debiteve të trashëguara. Shikoj, ka pyetur shpesh, se ajo është një sakrificë paralele që keni larguar ose më saktë keni po shkoni drejt largimit, nuk e di ma konfirmoni jo.
Shiko, unë s'kisha qef të fol jap fakt për financa, sepse edhe i kemi lodhë edhe njerëzit. Jo, nuk është problemi por, për të lodhur, po... Klubi për shkon drejt një rrugë shumë të mirë, neve po mendojmë si të bëjmë edhe një kompleks, ta fillojmë me qenë se kemi dhe fatin që me 100 fushat të cilët të federata ka thithur nga UEFA edhe po bën goxha financime në për Shqipëri. Në këtë kuadër, ne po mendojmë që të marim edhe një sipërfaqe tjetër toke për të bërë një kompleks për të shkëputur gradualisht ekipin e parë për të shkëputur nga akademia, për të quar në një vend tjetër. Kjo është një projekt që ne shpresojmë që brënda mujtë djetor të mbyllim si teren sportiv dhe pastaj kjo kërkon në miratimin nga federata edhe unë jam kundra asaj, ne kena folim me panon, që kundra financimit që jo të bët 50-50, po kush merë një teren sportiv, kush ven në dispozicion një tokë në Tiranë për futbolin, federatat duhet ta financoj 100% me fondet që bëmë. Se? Sepse të gjithë njerëzit që marim toka, i bëjnë vila dhe palate. Dhe në qofë se të marim tu terene sportive, është klubi Partizanit që i ka të sajt, me sakrifica shumë, është klubi jonë, dhe janë as 5-6 fusha në Tiranë. Pra, kush do vej një teren... Dinamo që përbeston në Arban? Po pra, ne për, kush do vej një teren sportiv, thasht tok, 100% e kina folë që edhe Komiteti Ekzekutiv Federat duhet ta financoj 100% vetë pjesën tjetër. Pse? Sëpse, do ikin dhe zdo ketë fare fusha ky qytet, ose ky kërë qytet që përshkon 1 milion ca banarë. Është shumë e rrezikshme. Dhe ne shpresojmë që të bëjmë një kompleks me 2 fusha apo 3 fusha, të shkëpusim ekipin e parë dhe ato që kemi atje t'ja vëmë akademisë për të shtuar grupin e fëmijëve për të ardhur dhe për të bëhet një akademi edhe më të madhe. Një e dyta, në qofë se flasim për të ardhurat, thashë që të bësh këtë gjë duon goxha financa, neve po i shkrim gjitha bashkë. Neve kemi një gjëtë sigur që falë të me thonë shqitjeve që kemi bërë vitin që shkoj, marim nga muja në arderi, mujnë qëshorë, marim edhe 450.000 euro të tjera, të cilët të janë pagat e futbolisteve, janë të ndara pra, pra punojme edhe ne me plan. Ka arritur koha dhe ka ardhur koha që shpresojmë në qofë se ne minimalisht do shkojmë në Kupat Evropës, fillojmë dhe sistemohemi dhe futimi në një linjë shumë të mirë. Po arritëm thithim edhe reklama që të vendosim në stadium që ku jemi pak sa dobet, po shpresojmë që nga dita në ditë bëmi më mirë falë kësaj që mua për më vjen ndim familja dhe shpresojmë që ne vetë bëjmë më të mirë në të ardhmen edhe të kemi të ardhur sa më shumë. Dhe ju e thatë Ridi, po më vjen ndim familja dhe me që më ngritë topin në aspektin e asistit, fakt është që se kjo do të thotë që t'japin shumë siguri Goldi dhe Grendi si dy mbështetje, një mbështetje kryesore në vendimarrjen e siguri e lidh me familjen me që me përmënda. Si çdo familje që më thonë për biznesin e vetë punojnë dhe bëjnë më të miren. Unë duhet ta thjeshtoj, janë të detyruar për interesat e familjes, të shtëpisë tyre, për klubin tonë që është një klub në më thonë më i madh, një aset i madh, aset kombëtare që në klubin e Tiranës, të punojnë, bëjnë më të mirë nëse duhet punojnë. Unë shpresoj që kështu si që po bëjnë, dhe jetë më mirë dhe klubi, si të ush ka dhe 2 njerës apo 5 njerës që punojnë më mirë se që kemi punuar në kohët për para administratës, se punojnë për familjen e tyre. E shpresojnë, duke punojnë për familjen, dhe bëjnë më të mirë. Pa tjetër. Dhe që duke të kjo, se të vazhduar të pjesë, më përfitojnë në rasti që e kemi dhe presidenti këtu, që Tirana ka arritur me këtë pikë, e të regon një vetëm ato që u përmëndëm lartë, klasifikimin të apre të qenurit konsistent në zgjedhje dhe në vendime, po temi të kozgjatja e kontratave të njërës dhe kozgjatja stafit teknik. Por ajo që shikojmë në tepër është pjesa dhe që përforcon këtë mendim që kam është risia që sjellë në marketing Tirana,
për aq kohë sa është marrë Goldi, kanë dalë në skenë, kanë dalë gjëra të reja të pjesës e menaxhimit të skuadrës për pjesën e marketingit. Atje ku doja të ndaloja fort, dhe kam edhe një pyetje në fund, është pjesa e akademisë. Vërtet është vërtet viti parë që po punohet seriozisht, shumë seriozisht në akademi. Unë kam ndjekur prej 2-3 vjetësh. Edhe këtë vit e shikoj që është në rrugë të drejtë, sepse të gjitha skuadrat ashtu siç thatë juve janë të mbushura me lojtarë cilësor, ndër të cilët dallohen disa që do të jenë patjetër do të jenë jo vetëm me ardhmën e Tiranës, po edhe futbollit shqiptar në përgjithësi. Unë do të veçoja matchin të 2009-ta, mase ju nuk i njihni, ne i njohim për shkak edhe të punës. Të 2008-ta të 15-ta është Shega, është Gjoshi, Nelaj, të 17-ta është Belloj, Bakalli, të 19-ta është Kiri. To kanë qenë gjithmonë apo kanë diku pak reforma? Janë 2-3, këtë kjo është pyetja në fund, po më lejove që ta bëj. Okay. Dhe përveç punës dhe rregullimit të infrastrukturës në këtë vit, sepse fusha u bë re, ambientet u bën shumë të mira, ka ndikuar edhe reforma e federatës për futbollin e moshave në ardhin e këtij elementi cilësor? Shiko, që ti jemi shumë pasër, unë e di që pra kanë ndikuar, se kanë ardhur futbollistë të cilët janë disa që kanë ardhur tek grup moshat, sidomos ke 14-a dhe 15-a. Tashi unë nuk dua të them që ky staf është stafi më i mirë. Me fjalë, i falenderoj të gjithë ato çfarë kanë punuar për klubin me akademin në vite. Por fakti është që ky sezon ose ky vit ka një infrastrukturë më të mirë. Ju e dini shumë më mirë që u bën edhe fushat e reja. Për vetë kësaj, janë bërë edhe dy ambjente të tjera. Pra, për moshat, sidomos për fëmijët, nga 7 dhe 10 vjeç, kanë një ambjent goxha të mirë, të mbuluar, dhe prurjet kanë qenë edhe më të mëdha, edhe fal afërsis që ka terenet tona sportive. Pra, jemi më afër se sa fushat e tjera, si që janë në Pezë, apo në Kamës, apo tek kompleksi i Zotit Redi. Kështu që kompleksi jone ka këtë favor. Dhe përveç kësaj, ne kemi tarif me sadion pak edhe më të ullët se sa klubet e tjera. Kjo bënë që prurit jenë edhe më të mëdha. Dhe kështu që mendoj që janë shumë faktorë që e sistemojnë të punë, dhe krasë kësaj ka një mirë organizim dhe kemi kryo pak sa kushte më të mira në fushë dhe kemi arritur të bëjmë edhe pak si thosh dhoma zhveshje për akademinë tonë. Dhe kemi edhe një mundësi parkingu për prindit ku mundomi t'i kryojmë edhe atyre pak kushte që të ndjekin sidomos fëmijët e që të ndjekin fëmijët e tyre. Prezident, një nga ju pse këtë pak faktin me shumë të drejtë pjesën e le të themi paketës ligjore që në një lloj mënyre është lënë pak pending edhe nga institucioni, ndoshta nga agenda apo koha, momenti, tani jo se është kohë botërori, por nuk është se do të mbetet atje. Fakt është që ka dhe iniciativa tjetër, që një tjetër iniciativë është fakti i, le të themi, riaktivizimit të basteve, nga ku edhe futbolli u bë palë kërkesës dhe ku mund të jetë një korridor financimi. Por një diçka të tillë, presidenti Demi në linjë telefonike theksoi që më bazike është çështja e sponsorizimit sesa këto para që vijnë këtej. E thash pak sa më parë. Shikojmë thash se ka kjo që thatë juve, ne kemi qenë, unë kam qenë nga ato që nga kaftur dhe federata me iniciativën që kam marrë për hapjen e basteve, ne kemi qenë në takim, unë kam qenë e vetë me pjesën e delegacionit që shku me para ministrës arsimit, kështu që e presim që të bëhet ajo, po kjo që thotë Zoti Demi, edhe unë jam plotësisht dakord me këtë. Është e thanë tratë shfare, kur Kosova, themi, po kapim Kosova, nuk po ikim më lartë, ka një sponsorizim që ka 30% të kësaj apo të asaj, po 3, po 7, po 10, po 15, po bëje diçka, bollë që t'i vizet. Kjo nuk është mirë që të rije edhe të rije stopuar. Shpresoj dhe kam besim që edhe në takimin që kemi pasur një grup që kemi shkuar tek kryeministri, shpresoj dhe kam besim që ajo të bëhet. Inshallah bëhet sa më shpejt. Po kjo dhe vi në ndim shumë
Nuk shpresoj fare. Të gjithë sportit do të vinë në ndihmë shumë ligji i sponsorizimit, pastaj se si bën llogaritë çfarë interesash ka, nëse doni për mua, unë si jam financiar, por në biznes kemi një jetë, unë marr gjithë bashkinë. Po të jem unë. Ato e dinë më mirë se sa mua këtë që merr me këtë punë, po unë e shikoj që ndoshta pjesa poshtë nuk kanë dëshirë. Ndoshta llogaritë siç thonin, nuk ka dashur nga Ministria Financës, sikur nuk ka interes. Merrin të gjithë shpenzimet që bëjnë sot bashkitë, mlidhin i bashkë sa milion euro bëjnë, edhe atëherë bëjë ligjin e sponsorizimit që mos të nxjerrë buxheti i shtetit, të nxjerrë para për të majtur një klub. Dhe do jetë shumë më mirë që një klub kudo që të jetë, në çfarëdo lloj kategorie, do shkoj unë si njëri që kam lindur, po them, në qytetin e Skaparit, se unë jam këtu në Tiranë, edhe kemi lindur këtu edhe gjyshi, por do shkoj edhe do ndihmoj skuadrën time të qytetit tim. Do dalë një biznesmen kudo që të jetë, do shkoj do ndihmoj qytetin, atje ku ka lindur. Kështu që kjo do jetë gjë shumë e mirë, sepse shpenzimet janë shumë të mëdha. Flasim ligji i kalimit të aksioneve. Shikoni që ka klube që i majnë aksionet. Po, do t'i bëjmë, do t'i bëjmë. Po, su bo ligji, nuk ikin do t'aksionet. Psa, pra, kësaj thonë, as nuk të shlon, e as nuk të bëm. Kështu që, inshalla shpresoj t'a bëjnë divizin e kësaj, dhe do jetë mirë për gjithë sportet. Shpresoj që këtë divizi. Presidente, dhe kam besim që mund të nuk më pëlqen të flas për financa, se i kemi lodhur njerëzit, ato janë dhe prive, në fakt, me gjitha të, sa është sakrifica e familjes Alili për një vit të Tirana? Po marë një vit? Këto janë në bilancë. Shiko, një një sekundë të këtëm. Në dinin time, unë kam përmëndur dhe publikisht, paktën për vjet, kosto, pano më korrigjo. Ja, më ta them, mos u lodh. Tenki paralele për Partizanin. Kosto e Partizanit për vjet flas ishte në total me të gjitha ishte 160.000 euro në muaj. Paktën unë kshu e di si shifër nga presidenti, plus minus nga presidenti i klubit. Tani prandaj të pyeta për koston e lidh këtë me atë që the që shpenzimet janë të mëdha, prandaj desha një info më shumë. Kto po të shikojnë janë edhe bilancë, se ne po themi ku pat një lloj konflikti ose që bëm replik me njëri tjetrin, pra kur ishte me kryetarin e bashkisë. Kështu që ishin bilance, flasim bilancet. Tani, po të them që një klub për të shkuar drejt objektive, për të shku për të marrë pjesën kupët e Europës, si të mësë për të shku drejt vendit parë, 2-3, e donë një shpenzim 1 milion euro. 1 milion. Në që se flasim që ti e dytyruar që sot nuk mundemi do të pagushe dhe sigurime shoqërore, po diku pagesa është shumë e mirë, diku është më e vogël, po ti e i të rrutë pagush dhe minimalisht ikin edhe ato dhe sigurime shoqërore në total një klub, unë për vetën time, ne në shkon edhe 120 në vit minimalisht, po shkon edhe 150. Themi për lek shqiptarë, se ta bëjmë 15 milion të reja. Ose 150 të vjetra. Këto janë fakte ku janë të deklaruar edhe shikone për. Neve, në qofë se të flasim për pagën, ne sot e kemi përshemë 96.000 në 220 euro. Vetë në pagat që i kemi në muaj. Të ekipit parë? Apo në total? Të ekipit parë. 96.000? Akademia ka... 97.000 euro në muaj. Akademia pa ka shumë, po themi vetëm paga, pa folur për sigurimin shoqërore, pra, po themi, pa folur për hotelin, kështu që janë pjesë, pa folur për fasë për gëtitore, edhe tjera. Kështu që mund të bësh edhe me 50.000 euro, po ndosha mund të dalë që ka kategorie, po mund të dalë që e kampion, gjë që është e vështirë. Kështu që, tashi, prezident, gjithë se cili e din vetë, gjithë se cili e shikon vetë si si. Nuk do atë nga smoj, u ajab dhe komoditetin për të bërë skip, me gjitha të jo, nuk besoj. Fakti që u të tërë si grup në kohën e vështirë të zjedhjeve, gjithë superioria ishte në support të presidentit Duka, apo jo, të pak në superioria dhe superioria si blok. Po në kraun tjetër, edhe ju, ju janë ftohur marrëdhëniet, le të themi, me kryetarin e bashkisë? Shiko, marrëdhëniet me Dukën, kanë qenë dhe ju e keni parë që unë kam kushdo që ka qenë pjesë federatës, po flasë nga punësi më i fundit punëtori, eroja, unë jam shumë i kujdeshëm në komunikim,
Unë s'kam folur kur njëherë për pjesën e kam vite, mbi 5-6 vite, që nuk flas kur njëherë për futbolin, që tem diçka që nuk shkon, sepse dëmtoj vetën time. Për ta bërë pisu. Edhe kur një arbitër nuk arbitron mirë, s'ka gjë, do të shikojmë neshjet e tjera me rallë, sepse ne dëmtoj vetën tonë. Unë them që presidenti Duka, pse u bë me presidentin Duka, unë personalisht, unë jam me futbolin. E kisha të shirë që më thonë, kjo gjë të shkoj për para. Një njeri që e një se ka vite që punon, dhe baza kryesore është që ka thithur shumë financime për sportin. Pastaj, gjërat e tjera, nuk e di, shikojmë si do shkojnë qa do bëhet. Por, unë shikoj që ka marrë shumë financime, të marrë 100 fusha, projekt. Ti sjell është, do më thonë, për Shqipëri, është gjëj e zakonçme. Luft edhe krim i madh ku ato bashki kushdo qoftë që nuk intereson që të marrin të fusha dhe të bëjnë terene sportive. Sepse i kanë pothuajse mbi 50% i kanë falas që e vet federata nëpërmjet fondit që ka thithur nga FIFA apo UEFA. Për projektin për kafë. Për t'i dhënë përgjigje asaj që thamë që është kjo se kshu janë këto punë kur nuk plotësohet dëshira e njërit ingelatë, ne do vazhdoj të punojmë, jemi rritu në Tiranë, shpresoj që të vdesim këtu dhe të punojmë dhe të bëjmë më të mirën për qytetin. Unë kam bërë edhe për sportin, shpresoj që të bëjë edhe më shumë, se kjo është biznes edhe është diçka që unë e kam marë për sipër, unë kam bërë edhe për qytetin e Tiranës, ku dhe më thënë kam bërë gogja sponsorizime, edhe i kam edhe si kujtime, si që shura tabakve, si që kam bërë kontributet tjera, në dyshme dhe për komunitetin. Kështu që pastrimin e lanës, kam kontribuar goxha, jam i knaqur, jam i lumtur që i kam bërë, nuk jam fare i penduar, shpresoj që ky klub të bëjë më të mirë për ta çuar sa më lartë, dhe po më doli një variant shitje për ta shitur klubin me shifra që më pëlqen, mund t'i hap dikujt tjetër që ta çojë edhe më majë se që kemi çuar. Edhe këtë e the? Po, s'ka si problem. Edhe kjo ishte lajm. Si kjo ishte tjetë, po ishte një variant për ta çuar shumë lartë. Me gjitha të, e gjitha kjo, me sa kuptoj Pano, vjen nga ropatja financiare dhe braktisja e shtetit gjithë të vite. Tani që jam mori dorën mirë, tani do të ashes... Jo, them në shifra konsiderushe, se le të themi Tirana është investim dhe është jeta e familjes... Bizneve që qonë lartë dhe do e shesin maksimum. Është jeta e familjes Salili, nëse i quajmë kështu. Unë s'dua të t'i lehe dhe shokët e jonë, si për e temi, ose profesorat e trajnjerë që t'i lehe pa folë, unë për Tiranën më të lasë edhe 10 ditë pa pushim, dhe po të temë, po të hapi me mua petë në stadiumit, fillon në historia prapë, vazhdonë, ne kemi shpresët, më thonë që me shpresën edhe me besimin që të bëtë edhe i stadium, e rëndësishme është të ndërtojë, dhe jetë një për qytetin, për gjithë, për klubin, të ikja i pistik që është aty në qendër, si që është bërë stadiumit tjetër të botë. Kjo më e madhe, më e vogël, nuk ka rëndësi, rëndësi ka që të ndërtojnë. Dojabi vlerë dhe zënë. Ne kemi paraqitur kërkesat, shpresojmë dhe unë kam besim në fakt vetëm ke kryeminist i shtetit shqiptar që mund të bëjë këtë zgjidhjen e këti projekti kaq të bukur. Përfshihet një ju në këtë projekt, president? Po, unë them që unë pjesë asaj jam, pse mos jem. Ajo nuk është tokë që ma ka lënë baba im, por unë jam pjesë asaj, kam kontribuar, kam që në vitin 2004 që kontriboj, së më ka imponuar njëri, po edhe për të më largu njëri, së më largu. Keni vënë rej që pikrish për këtë që the, keni vënë rej që ka dashur t'ju aneksojnë? Nuk du të them që... Po presim që shpresojmë që ajo të bëhet një ditë. Te ka thonë edhe kryetari bashkisë, e kam dëgjuar dhe e kam parë shumë mirë, ka diçka të vërtet, ku thotë që me kërkesën e kryeministrit e kështu që desa thotë, unë kam besim që aji ditë bëjë gjërat mirë dhe besoj se do të bëjë edhe këtë zilë. Okej, mirë, e bëjmë pak pauzës, sepse do flasim, edhe prezidenti pushon ndërkaq, do t'ja përsëri fjallën, dhe natyrisht nuk ka luetur vetëm Tirana, sot Tirana Vllaznia ishte një ndeshje cila nuk prodhoi gola, prodhoi nga një pikë për të dyja, po gara vazhdojnë si kundërru tha, një nga ndeshjet ishte edhe Egnatia Laçi,
Egnatia e cila po marshon në një mënyrë të frikshme për të merituar prizë vërtetës, pak kush apo shumë kush ishte skeptik, ndoshta me fillimin e kësaj skuadre të mirë investuar, por që po prodhon pik, apo jo starva, 18 pik. Fal Gerdi, pa kaluar te Egnatia. Po. Do më vi shumë keq që mos të argjojmë një diskutim për një nga ndeshjet për mua më të mira të këtij kampionati që ishte Tirana Vlasnia. Po. Thash se kaluam në Jo, jo, okay, në rregull. Mund t'ju marr. Jo. Pra, si ndeshje teknikisht, është një nga ndeshjet për sa i përket ritmit, rasteve, asaj që prodhoi, edhe pse nuk u prodhua gola. Dhe një nga ndeshjet më të bukura që un kam ndjekur këtë kampionat ka qenë Tirana Vlasnia, edhe pse u gola, po ishin raste që pak të vështirë. Po ishin rastet nga të dyja portat që ishte një ndeshje e jashtëzakonshme për mendimin tim, personal. Sarva. Ne vit, një ndeshje e jashtëzakonshme. Po, lutem. Shkoj konqist, të më çfarë. Ka mimi dakord është. Ka shumë këndvështrim në sport dhe çdo njeri kënaqet me atë që ai do, ose puna shijeve në ushqim. Shumë e bukur për sytë e njerëzve dhe për ata që ndjekin futboll. Shumë e shëmtuar taktikisht, dy skuadra të gjata, rast brenda 4 sekondave në të dy portat. Në një portë tjetër. Domethënë taktikisht kishte problematika lojtar nga pozicione, tranzicione që ishin korrekte, sidomos pjesa e parë. Pjesa e dytë të dy trajnerët mendoj që reflektuan dhe nuk i ka ardhur mirë që kanë pasur pjesë të parë. Gjithë të dy krahat kanë shpresuar për të kush ta bën ta shënonte i parë, por në fund fare mbaroi barazi. Pjesa e dytë më e ekuilibruar. Tirana shumë pragmatiste, Shvecia apo befasia e Gjizës është konstante në çdo ndeshje, pavarësisht se nuk po shënon, si dhe Asani nga krahu tjetër që unë e përmenda pak më parë. Patrik mund të jepte një histori tjetër komplet ndeshje që minutë 3. Aha. Siç do Vllaznia pjesën e parë me Alaric mund të jepte një histori tjetër. Pjesa e dytë në gjykimin tim ishte më shumë një ndeshje që kishte cilësi, kishte ritëm, kërkuan ta fitonin ndeshjen. Por jo me aventurën e pjesës parë. Jo si pasqyrë. Bëjmë një propozim që ta mbyllim secilin që s'kemi kohë duket, po morëm kohën. Po kanë joni me shtu në gjë përveç në vitës, se më duket si i tha. Jo, se do në lesh pa folë për ne. Do me bo moderatori, nuk le mëna. Po unë propozim thash. Do me bo thëm. Ardi, Tirana. Tirana, këtë. Është e vërtet kjo që konstatojnë e Vili. Tirana në pjesën e parë, unë e pash që ishte në kuadrin e Tiranës që ka bërë gjithmonë, ka e priti pak Vllaznin për t'i dhënë sa më shumë fush dhe për t'a kapur në transicionin pozitiv të saj. Pash disa herë një përqeu një fakt i çmarkimit preventiv të Xhiçës, që me zgjuarsi shoqëronte deri në far vend igurishtën dhe pasaj zinte pozicionin për transicionin pozitiv për të gjendur bosh dhe u kap disa herë bosh. Edhe nuk më la shije të keqë ndeshja, më lanë shije, jashtë mase shumë të mirë. Edhe kjo pjesa e mungesave të ekuilibrave ka dhe bukurinë e saj, ka të më duk si një ndeshje me... Që rezultati drejt i fushës. Ishte rezultati drejt i fushës. Rezultati drejt. Dhe po të tjetë 3-3, nuk ishte ishtë 3, prapë njësoj ishte. Jo, rezultati drejt, pa nëzime, nuk meriton të asirat. Lajmë për mua në fushë bënë të prapë, dhe të linja 2003, ndoshtë në nëmër 77, prapë Alivoda. Realisht një gjetje jo. 11, Alivoda është lozi teç në këtë radhë, në shkeli zonën pa fund, ishte do të thënë lojtari kryesor që ndoshta ishte ndërtuar që të godiste më shumë se të tjerë. Okej, mirë. Tiranën e zaruam në mënyrë më të mirë sepse prezidenti nuk e kemi për herë, vim pak edhe tek meraku i minutazhit Starovës për gjithë kohën e mjaftueshme. Megjithatë, është duke bërë mirë shumë Egnatia, frenohet Laçi, Egnatia e mirë investuar, Starova. Ndoshta edhe lëvizja e presidentit Demrozi qëlloi në kohën e duhur, në momentin e duhur për ndryshimin e trenerit, duke afruar një trener përvoje me eksperiencë me kostumin për të justifikuar edhe këtë investim dhe kjo po reflektohet në pikë, sepse në fund fundit duhen pikët. Sot ishte një tjetër skuadër si Laçi. 18 pikë, vetëm një pikë nga Vllaznia, një nga Partizani. Tash e bën hapje ti Gerti për Egnatin. Unë jam duke fol vetëm për këtë 90 minutë, nuk po flas për tjera, sepse ne Egnatin e kemi vënë nga skuadrat që është pretenduese për paktën për kupat e Evropës. Kemi thonë gjithmonë fjalë të mira, kampionati ka ato oscilacionet e vetë. S'ka pas skuadër pa pas një ngjitje dhe një ulje. Sot
bëri përshtypje sepse Laçi vinte me rezultate pozitive, edhe duke u nisur edhe nga deklarata e trajnerit që kemi përgatit, e kishim përgatit neshe mirë, e dinim që Ignati ka skuadrët mirë, por skuadra nuk ishte shpirt në fushë. Unë do thoja të kundërtën që mos ta gjej, sepse ai do bëj analizën vetë, kuptohet, ajo një intervistë e shpejtësh. E prisja dhe unë ndeshje të fortë pikërisht edhe nga kjo, sepse klasifikimi ta tregon këtë, apo jo. Rezultatet e mira të Laçit, Ignati që ka skuadrë të mirë dhe i e kurioz çdo njeri për të pasur si do shkojë kjo ndeshje. Kjo nuk ishte, kjo kishte vetëm një kundërshtar që ishte një skuadër që dominoi gjithkohës, që ishte Ignati. Kishte pak, jo, 15 jo, minuta të pjesë dytë, fillimit pjesë dytë. Atë totalisht, se kishte edhe Laçi kishte momentet vetë, po ku i kishte, se Laçi ka një fazë ofensive që e ka të mirë, por fakti është që në fazë defensive ka shumë boshtigje, këtë radhë humbi të gjitha duelet mes fushë, Ignati tregoi, po vazhdon ta tregoi atë, sepse unë gjithmonë ngulkëm ke dy treguesit kryesor të dy fazave të lojës. Është një skuadër që është në vend parë që nuk pson gola. 7 gola është i tregues, që ajo të çon lart nga zbikim, e sigurisht ka po 12 gola. Ka nga javë parë deri edhe këtë neshe që vazhdon të mbas shumë raste. Edhe kjo nuk është rasti që do punë, edhe kemi thonë ka çik vështirësi, sepse nesha nuk i ngjan ndeshjes. Edhe gjithë pjesa e parë ishin ja 4-5 raste pastra, si më thonë, edhe filloi edhe pjesa e dytë, edhe duke se kjo ndeshje do vazhdohej vetëm duke humb raste e Ignati. Po kjo ishte një dominim i skuadrës dhe pash një skuadër që jemi edhe tash në kulmin që mund të themi kur skuadrat janë në formë, kjo po tregon formën e vet. Në mungesë të Kacbufit, Fangajt, Mlugjës, u çfaqën lojtarët e tjerë. Po Kacbufi nuk është titullar. Jo, një nga vetëm. Jo, që me ardhjën e Vestarovës nuk është më titullar. Durrës. Durrës, më fal. Këtë e kemi. Vestarovës nëse një klasë kanë qenë. Edhe ai. Po më jashtë shpjegoi Kacbufi për herë se ka filluar titullar, unë titullar që 13 lojtarë, 14 lojtarë që futen gjithkohës gjithë ndeshjet. Këtë i qet titullar. Pse ndërprisim ata? Ata që futen, kupton? Po pse mos themi që janë 18, po gjithmonë thonë. Po nëse kemi kohë ta themon edhe timin, atë marrë shpejt. Okej. E pas e pa më mëse, pas e pa të rëmë, pas e pa e gnatë. Po më shumë e gnatë e më pa. E këte ishe ka e shumë. Ke gjohë këmë se shqyqyë, ke në nëse. Me thëmë drejtë. Edhe... Pa më dhe lojtar tjetër në sulë, një që se këshim pa në iherë. Lojtar që ka qenë duke t'i dëmtu me dhe këshu. Një lojtar, Michaeli, aji që bëri dhe golin, kam pa i lojtar të mafë në superiore. Aji lojtar e mafë për mundë. Pa përmend tërët që... Shmajkëve. Shtu që... Artbek Porno. Artbek Porno. Po ka qenë dhe vjetë? Jo, jo, golin e dytë. Golin e parë. Ka qenë parë. Golin e parë. Ka qenë vjetë, po. Një nga 16 superiores ishte dhe vjetë. Së për nga të smarë... Ka u bët dy javë që ka qenë i dëmtur për nga vjetë, se ne kemë diskutu... Karme Vones... Ta shi ka ju informacion dhe po bëngë... Po lunë treshë, ka zënë vëndin e Kacbufit, më ardhe një durës. I bëmë gjitha ku do gjitha kusë. Shtu që ishte një fitore, jo vetëm një tre pikë që nda një kundështaj shumë forësi që është Laçi, edhe u tregu një skuadër që ka marrë bonus e shumë të mëdhaja për luftu zonën e Europës, pëse jo, se duke luftu për një objektiv të afërt që është Kupa Europës, edhe vëndet e para këtu janë me 22 pikë, ka mundësi jo vetëm Ignati, për të tjere që janë qikë më mrapë. Luftën dhe për kampion, për një me këtu? Urdra? Luftën për kampion, për një me këtu? Duke realizu objektivin kërësor që kanë për futë në Europë, me siguri që kanë, unë them që skuadën e kanë për të konkurua dhe sipër. Unë, me sa shokë. Morali e llogarisë që do bëjtë vetën, skuadra ka marrë ka përlu shumë i edhe për faktin, sepse ne e dim se këto të anam psikologjike ku këtë dhe pikët, kur mund edhe i kundështarë të mirë se la që vërinë... Ka dhe i muj ko që mund të ndërtoj më mirë... Jo, kjo pëshim do t'i bërdo... Ajo është... Se do t'a u pasipi... Ajo, do t'a ndërtoj më mirë a eze... E diskutum para 3-4 ditë është, disa skuadra do t'i bënde mirë, të vazhdojnë... Po normale, disa... Disa kampone vetë për asyret ndryshme... Po... Po ja, këto lojtarat që janë të shumë dëmtum që doli këtë pyka, kush ishte këtë? Me gjatë
Michael, Michael. Nuk e dini, mos pyesni kush ishte ky. Michael e pra, mos se dim. Era parë gjithë sot, prandaj. Detaje, gardim, falen se kemi kohë dispozicion. Jo, pra Michael është era parë gjithë sot, gata dim ne. S'ka qenë as. Si ta din njerëzit Michael, un prandaj pyetë bërë ka. Po ne po pyetë Usulën, kush është ky? Këtë po bëj. Michael është. Unë se di tash Michael Jackson. Nuk e di emrin e këtij sulmuesi që fut tash James. Tjetër sulmuesi është tjetër mbrojtës që bëri golin e parë. Kalova ke sulmuesi, një sulmues tjetër, sepse. Po pra po, këtë sulmuesi kemë. Shikoj me ardhin, nëse kemi akoma minuta, se un kam merakun e emisionit. Nëse do më javësh më fol po. Shikoj, Egnatia ka pas problemin edhe e thashun që në fillim që vazhdon ai problem që u mbet shumë raste, apo. Se ka pas edhe dhe kalon pik me 3-4 barazime ikën edhe ashtu prodhon. Edhe tjetri, apo jo? Ashtu prodhon. Edhe me çfaqjen e parë Durrës në Kukës, e thiu prap rekordin skuadra duke humbur gola. Edhe u fitu ndeshje. Vazhdon të shpërndëroj. Sot ka shpërndëruar si asnjëherë tjetër. E kalon edhe Kukës me shpërndërim rastësh. Pra, por ndërkohë çapo ndodh me vjen e sulmit. I është kthy Jackson, apo jo? Dhe ai me ardhin e Durrës ky Camaj e zuri vendin e formacionit. Edhe me sa kam pa, është lojtar që po justifikon vendin aty, edhe pse përpara portës edhe ky është një nga ato që edhe që po humbet marrëson, po shpenzon rast. Po shpërdoron, si më thon. Po i ashtu konkurrent tjerë, kështu që prandaj u mundohet të 12 ndeshje, 12 ndeshje 8 në 8 sfida Ignatia nuk pson gol me statistikë. Po pra, po e thon pra. Jo, në 12 total të luajtura në 8 nuk ka psuar gol. Po ne flasim me Gnatë nga nesër parë deri më sot, pra kur 12 pra është e para deri më sot. Nga e para deri më sot 12. Do të thotë që nga ana psum, po. Edhe 12 që shifra 12 duhet të rritet, që rrit me punë, por ne themi ka vështirësi të veta. Edhe kush janë vështirësitë? Që lojtarët duhet të rrisin nivelin e tyre, mos shpërdorën. Se trajneri çon deri ke porta, po shtata tani me futbollin 10. Shtata është pozitive. Kurse shtata, shtata çon aty ku je. Se shtata, ne kemi pas rastin e Erzenit, se deri tashti është sfumu e Gnatja nga Erzeni. Se ishte Erzeni deri tashti që ka bëhë atë bumin e të gjithve, që të rogjë vëmën pak të nderi në fund fazës parë, apo jo. Pritë shumë se ka dhe njësë, ka njësë tjetër, nuk dhjetë si deri, po i ka mundësi të shkojë dhe ajo 20 pik. Po jo, pa gjithës si nuk është në të njëtin klasë me Gnatja në Erzeni. Erzeni ka tjetër në të shumë, po e ka tjetër stof. Po them që që skuadra është, kjo skuadra është shëndetshme se ka shumë alternativa, edhe kjo është situata. Ka gjetur ekuilibrat, raportet e tyre, për shembull sot spikati jo vetëm Zeynullah, po spikati mua më ka pëlqyer, ka bërë shtypje Musta, një po shkel, shiko, po je pa asist, ta, aty po erdhi për të folur sot linja, lojtari më i mirë në fushë ka qenë Dasi Nani Laçit. Më i miri. Pastaj, po që e për të lavdru, ajo skuadër meriton të gjithë marrin komplimentat, ata anda shkëlqyeshëm, Alota shkëlqyeshëm. Sepse ka gjetur ekuilibrin mbrapa në mbrojtje, jo vetëm si skuadër në mbrojtje, po edhe reparti mbrojtje është stabilizuar shumë me Akbekpor në mbrapa. Shiko, deri dje ishte mbu që formacioni, i dëmdum doli nga formacioni, fare e formacion ka dalë Luidi Lila, që skuadra e mushme, kuptoj që... Plus, pasaj me ato është skuadër që ka, është në vërtet është në vend 4, po unë them që ndajnë kaçen e parë që do luftojnë për lartë. Me zënë ju fituat me jo pak vëshqirësi. Lasme që përflisim për Ignatin, vetëm një javë për para. Shiko, unë... Të bënë përshypi një skuadrë e re, mirë investuar... Që në hapat e para është skuadrë që ka bërë gja markatët, ndosha më shumë se qdo skuadrë tjetër. Aha. Se ndryshoj edhe paka shumë të gjithë skuadrën. Unë do të thoja me shumë bindje që është një skuadër që do jetë pretendente për të shkuar edhe më lartë. Dhe nisem edhe nga i fakti i vitit të shkuar, pavarësisht nga mos eksperienca, nuk arriti që të shkoj tek Kupat e Europës, por shiko stadiumin që e bërë ku Majmen, ku kaloja se që Moçali ishte, pra është bërë një stadium që a je ka ngritur me mundur me fondet e veta, dhe kështu ka hedhur dhe goxha financimet e skuadra, kam dëgjuar që ka financat të shëndosha, dhe po të kesh financat të shëndosha, dhe skuadrët mi e do hecë është pak. Ka bërë edhe fushat e stërvitjes. Edhe për probe. Dhe kam bindi që Ignatia do iki dhe jetë pretendent për të ecur edhe më lartë. Edhe më lartë, pavarësisht objektivi është Europë. Pak edhe e përmënda, pa no?
kishte një lloj skepticizmi, domethënë u mor lehtë pak në ndërtimin e skuadrës, por është ende erët, se nuk është se mbaroi sot kampionati, por jo, që Erzeni jo, mund të kalojë etj. Por në këto 12 javë e ka treguar që jo vetëm që i ka mundur këta skeptikët e fillimit, por ka treguar dhe lojra të mira edhe me skuadra të rëndësishme. Kujtojmë fitoret me Golada, si me Vllaznin apo me Partizanin, po edhe lojtarët që ka në dispozicion. Ajo që po thot Sarova, ma dje, po tregon që kjo është edhe ndërtuar mirë, pra ndryshe nga sa ndoshta Duro në një deklarat shtypi në atje në Kukës, ta është një skuadër e pandërtuar mirë, po mua më rezulton që është një skuadër e ndërtuar mirë. Dhe ajo ndeshje që po thoni, që e humbur me Tiranë, ishte një ndeshje që edhe po të përfundon dhe barazim në mënyrën si luajti Ignatia, nuk është se do vithe diçka me ndeshjen që bëri në Selmas Tërmasi. Mua më duket një skuadër e mirë, pa tjetër ajo shënimi i golave duket është i dukshëm, sot për shumë, të pak të 8 ose 10 raste kanë qënë që i ka shpëtuar Daj Sinani, pra Tobi ka shkuar në port dhe ka shpëtuar portieri Laçit. Pra ndoshta në sulm, golat e shënuar mund të korigjoj diçka, po mua më duket një skuadër e mirë formuar dhe që po luar mirë futbol. Edhe në drejtimin e Durrës, sidomos të ndeshjet e fundit. Edhe në drejtimin e Durrës. Ju nuk parashprehni, ju dëgjoj, zotja Lili. Gjykimi ka marrë formë tjetër, sepse edhe me futjen e sistemit VAR, edhe pse kemi parë her pas here që ka pasur edhe momente fatale. Sepse gjykimi ka qenë gjithmonë një pjesë që është kacavjerur në tërsi, themi garesh, është kacavjerur të investimi i presidentëve. Se tani kërkot e gjithë të mua. Jo, nuk ka problem, jo. Nuk kërkoj të gjithë të kërkoj. Unë do t'japë... Unë do t'japë... Rridi, unë s'kërkoj të gjithë të dy, po unë ty t'kam sot këtu. Dhe ti e përfajsu si presidente, pa vërshë të fletë për Tiranë. Unë do t'japë diçka që është e thjeshtë. Po të shikoni të gjithë të ndeshjet, gati 90% të ndeshjeve, ne na gjykojnë arbitër të ri. Po. Edhe kam thonë, edhe sot e kishim, shkëllqyër, çdo gjë. E sot thamë, po, mi, po pse i sjellin vetëm tek ne? Po më thonë, e dikush nga drejtuesit, po të thash të bërit në i dëmë, nuk bërit dëmë. Lati i sjellin. Unë shpeshe, për arbitrin që ishte sot, më quni mesaj mërëm, këto dhe jenë arbitrat, kur janë caktuar mërëm, nëse që. Kur bëm neshën tjetër, ishte Kuka, e kam parë më fushë, ishte Kuka. Unë kam besim, për vetën time, edhe them që gjithë të njerës si qenë ju specialist futbolit, po gabojnë një kush, do dali aty nesër njerë, dyherë, edhe them që a i zdo gabojnë gjithmonë, a i që mësot, ose donë të gabojnë me dashje. Ne kemi arbitra shumë të mirë, shpresoj që edhe këto të rritë të ecin, sa më për parë që kënë drejta saj që kanë dëshirë që kënë për të bo arbitra e për qëkur për të arbitruar, si që po arbitronë, një pjesë e mirë e arbitrave ta, unë them që Varik është gjë shumë shumë e mirë, si kur i kam bërthyër gjërat, edhe ne paka shumë për arbitrimve të në Kekuk si kam dëgjua, mos ka bom edhe për Balçin, që ka pasur ankesa. Shpresoj edhe them që do zotin nuk ka asë njëri ankes, do zotin zdo ketë asë njëri probleme në drejtim të arbitrimit. Mirë, shkoj pak te Bujari. Bujar, me që jemi këtu, i shohim këto raste, gjykonte Yzeira i sot një zgjedhje, le të themi në këtë politikën e re për gjykim për rritjen e arbitrave apo po edhe në sfida të tilla, siç është Tirana Vllaznia, pak surprizë ishte, po okay, e ndihmoi dhe ndeshja. Presidenti, realisht është fakt që në 4-5 ndeshje në ekipin e Tiranës kanë gjykuar arbitrat e rinj, në Ballsh me Laçin, Kuka me Ignatian apo edhe ky arbitri që arbitroi Yzeira. Dhe mendoj që kanë patur një performancë të mirë në të gjitha këto ndeshje, duke treguar edhe ato arbitra që kanë mundësi dhe duan të ecin përpara për të rritur në nivelin e tyre. Kështu që edhe arbitri sotshëm Yzeira, faktikisht është prej 2 vjetësh në listën e arbitrave të Superligës. Qojnë të Tirana Bujar se është presidenti Alili Ur, do me thënë dhe aty qojnë të rinë të herpasere, apo? Nuk e di, ndorë, nuk mund të themë se këto e në politikat e komisionit tjetër që të caktojnë, por që kjo është realiteti që kanë qenë, dhe Tirana nuk ka padur
fare kontestime dhe pretendime për arbitrimin e këtyre arbitrave të tre. Kjo është e vërtetë. Kjo tregon që i ka pranuar dhe mund të vazhdojë përsëri që të jenë arbitrat e tre në gjykimin e ekipit Tiranës. Kjo është për t'u thënë, pastaj do shohim. Ndeshja e sotme. Ndeshja e sotme nuk është se ka treguar raste, nuk është se ka patur probleme në zonë, nuk është se ka patur raste diskutueshme ndonjë rast brenda zonës penalti apo jo, por ka patur disa momente të cilat ne po i shohim, por që nuk kanë patur shumë rëndësi. Është një ky pozicion jashtë loje për lojtarin e Tiranës Patrik, ndoj që është vazhduar aksioni mbas të protokollit të varit dhe mbasi aksioni përfundon, atëherë jepet sinjalizimi për pozicion jashtë loje, edhe ky rast është një rast i tillë, pra kur jepet pozicion jashtë loje i sulmuesit Tiranës Patrik. Ky ishte momenti i parë, do të shkojmë në moment tjetër, do të shohim një moment kur Beraçe ka një kontakt i Beraçes me Aralicën e Vllaznisë. Mendoj që ky rast duhej dhën faul sepse shikoi dorën e majtë të lojtarit të Tiranës që e shtyn apo e prek në fytyrë lojtarin e Vllaznisë. Por arbitri ka vazhduar lojën në këtë rast dhe nuk është dhën faul faktikisht. Ky është mendimi im. Po, për të shkuar në një moment tjetër, do të shohim këtë moment kur Aleksi faktikisht është ky moment Aleksi me Malum, por mendoj që këtu në këtë moment lojtari i Tiranës ka patur topin zotrim, është dhënë faul fort. Ka mbryl tu, është nuk i kanë me mbryl. Jo, ajo është një lëvizje pa qëllimshme e lojtarit të Tiranës. Nuk thashë se qëllim, thashë ka mbryl. Edhe nuk është se ka goditur, ai po mbron topin dhe nuk shoh që ka një lëvizje apo hapje të krahut nga lojtari i Tiranës. Megjithatë faul, është dhënë faul për Tiranën. Është dhënë faul për Tiranën ky moment, por që them që duhet vazhdon të lojë, sepse lojtari i Tiranës ka topin zotrim dhe nuk ishte arsye pse të ndaloj loja. Duke qenë se shikojmë që ka topin pastër në kontrol. Ky ishte rasti. Nuk bëhet diskutimi e ka pasë të bëjar. Aty nuk dalohet. Dhe fall në favor të Tiranës, Aleksit nuk është. Atë po them pra. Atë po them pra, e ka dhënë faul. Atë po them pra, nuk duhet. Edhe rasti godisë me bryl nuk dallohet nga ne. Unë po them që nuk duhet. Nuk është korrekt me fol. Unë them nuk duhet ta ndërpriste. S'duhet ta ndërpriste po thotë. Drejt po thot bujari. Kjo është ajo që. Okej. Okej, vazhdojmë. Jo, s'ka problem, nuk vazhdojmë me një moment tjetër. Është ky pozicion për Hasanin, faktikisht edhe ky ndodhet në pozicion dukshëm jashtë loje, i cili ndëshkohet për këtë pozicion e tij, është offside dhe me të drejtë është analizuar dhe nga asistenti ky rast. Kjo në fakt ka pas protesta nga Xhixha, sepse ishte duke kapur atë top dhe ndoshta ansori duhet ta linde deri në fund aksionin të përfundon dhe siç e the tek aksioni i kaluar. Po. Shikoj, po kur janë besoj që e kemi të qartë tani që kur është shumë e dukshme, ai sinjalizon. Po ja, vjen tjetri nga pozicioni. Ja, po të shikon Xhixhën. Vjen Xhixha tash. Po ta shikosh? Nga thellësia Xhixha, domethën vrapon për ta kapur atë top. Ndoshta duhet ta lësh deri në fund atë aksion që të. Jo, ndoshta, e kapë mirë para. Ba shumë larg ai njëri me tjetrin prandaj. Jo, shkon Xhixha. Po mos e kemi pa lajm, kemi pa lajm. Vetëm arsyeja është që e kap topin Hasan. E prek Hasanin topin. E prek. Kështu që ai ishte shumë. Po jo, nuk vazhdon rregullore, nuk duhet vazhdoi aksionin. Në rast se jo, në rast se prek topin. Jo, se prek topin. Nuk mund të vazhdoj loja. E preku tash? Nuk mund të vazhdoj loja. S'është qartë kjo. S'është qartë kjo. Këtu është me replay dhe është e paqartë. Okej. Ecim bujar. Domethënë është shumë e vështirë për ta gjetë me replay. Me replay. Ky është. Si u ngre ka një shpejtë shkollë. Momenti protestat e Xhixhës por një pozicion, po është akorduar jashtë loje. Vazhdojmë. Momenti tjetër. Po kemi një moment fundit kur Gurishta faktikisht për mendimin shkakton faul dhe është dhënë ky faul, por ka patur pak reagime, por që faulli i dhënë nga arbitri Zeri mendoj që është i saktë dhe i drejtë.
Në këtë moment. Nuk mendoj që është pagaton verë, sepse nuk është një aksion premtues, nuk është një goditje ndaj lojtarit për të dëmtuar, nuk mendoj që është karton i verë. Faul normal loje. Faul normal loje. Okej, moment tjetër. Këto janë rastet për të ndeshe. Vazhdojmë, shojmë dhe Ignati Alaçi? Po, shkojmë dhe Ignati Alaçi, kemi edhe këtu disa momente, do të shohim rastin e parë, kur ndëshkohet me karton të verdh turka i Laçit, është ky momenti kur ky lojtar mbahet pra, mbahet lojtari i Ignatias me qëllim pengohet për të vazhduar aksionin dhe kartoni verdh për këtë rast e them që është i drejtë. Prandaj them ndonjëherë standardi në superiore duhet të jetë i njëjtë. Sepse një mbajtje nga fanella javën e kaluar e pam që nuk ishte asfall, ndërkohë që një mbajtje nga fanella e tillë që është në pozicion që vaji po pret topin. Tani... Jo, ajo një javë më parë ishte shqyerja nga fanella. E ke për atë Gjorgj. Atë shiu. Çfarë elementet plotësojnë këtu për këtë mbajtje? Ajo ishte mbajtje. Nuk Bojar, lutem, çfarë elementet plotësojnë? Është faul, është aksion premtues. Jo, pa ishme kërës nga forta, po që. Êshtë jo, që mbajtje me qëllim të reqe nga fanela. Nuk ka, urdo? Të reqe nga fanela që i bën lojtarit të Ignatias. Në vënd? Po. Janë element për të marrë karton të verdh, okej. Jo, po pysë protokolluar. Vazhdojmë, ecim Bujar. Të një interpretime, në vilë. Ecim Bujar, të lutëm. Pra, prandaj përda. Vazhdojmë me rastin tjetër. Do të shofim përsëri një moment tjetër ku është ndëshkuar me karton të verdh. Lojtari është ky momenti kur shikohet që është të rishë e dukshme dhe me drejt është... Shiko, ka një gjë, në rrasë se ajo mbajtja është e dukshme, por në rrasë se lojtari do të vazhdoj lojën dhe do të higi për të shkua në sun, do është ta nuk është e nevojshme të ndëshkohet për këte. Qofë se do të jetë avantajë, më kupto? Qofse do të lejohet avantazhi që të ketë përfitim skuadra, por kur jepet faulli natyrisht duhet të jepet kartoni verdh. Do të shkojmë në momentin kur ndëshkohet me kartonin e kuq Marzreka i Laçit. Është ky moment është për protestë, për ofendim me siguri ndaj arbitrit, sepse shikojmë që ka shkuar drejt për drejt arbitrit dhe arbitri pa hezitim e ka ndëshkuar direkt me kartonin e kuq dhe lojtari i Laçit e ka pranuar këtë vendim dhe është larguar. Ky është momenti që si duket nerva e sipër do të ketë edhe ndoshta nga ajo mbledhja që u tha që s'do ketë më tolerime për protestë. Ndoshta ka reflektuar moment tjetër? Po, kemi edhe një moment tjetër kur është të dhënë ky karton i verdh për një pengim me qëllim të lojtarit të Laçit, sepse shikojmë që ka nxjerr brylin dhe ka penguar lojtarin e Laçit për të vazhduar. Edhe ky moment i drejt me karton e verdh. To ishin rastet për të ndeshje. Mirë, fal. Pas një rast, po do të jetë besoj objekt për të rritë nivelin e gjyqtarit. Dha një faull si ajo që është anku pa anash tjetër që ishte rast tipik i lënës avantazhit që skuadra ditë të përshënim goli dhe dha faull. Sa do ta ilustrosh e kemi të pa ilustruar, domethënë komenti nuk shkon mirë. Faleminderit Pregja. Prezidenti jemi thuajse në fund dy nga synjet e fundit do të kishe a mendon që titulli do ndahet mes teje dhe presidentit Demi? Po si mund të flasësh, si mund të thuash që do ndahet titulli kur thash akoma s'ka fillu kampionati, ka mbaruar një fazë dhe tre neshe, kemi gati tre fazë të tjera. Edhe shiko pikët, thash edhe, shikojmë këtu. Shikoj pikët dhe shikoj. Dhe nesër mund të ketë një rezultat që mund të afrohet dikush, nga fundi ose nga fillimi, shkoj në gjeshim i gjithë, bëhem i gjithë me pikë barabarta. Kjo është gjë e mirë që i bën shumë mirë kampionatit që nuk shkëputet dikush. E thash edhe në projeksionin e forcave, e ecurisë deri tanishme dhe ndoshta shtuar dhe pak vëznin, këtu e kam interesin. Këtë mund ta thonë specialistët, duke parë futbollistët të Partizanit, Tiranës apo tjetër, mund të thonë që ne mendojmë që me këto futbollistë që ka, këtu mund shkojë titulli. Unë s'ta them dot. Deri këtu s'ta të bën përshtypje pozicionit e Udës? Shumë.
jam i gatshëm që do të thonë, në qoftë se ne në skuadrën tonë stafi thotë kemi 2-3 lojtarë për t'i çuar tek ekipi të Utës, do t'i çojë me shumë qejf. Do t'i çojë me shumë qejf. Sepse kemi dëshirë që mos të largohen në qytete shumë të rëndësishme me tradita nga futbolli. Dhe jetë mirë kjo për futbolli. Kështu që në qoftë se stafi të Utës do kërkojnë lojtarë tek ne, nëse ne kemi kontingent të cilët edhe nuk aktivizohen shumë, do t'ja hipja me qef. Do t'ja hipja me qef. Edhe kjo është interesant. Kemi hyrë në ditën e ndeshjes natyrisht, hapen portat e stadiumit të ri Partizani, sot tek Partizani Bylis, por edhe sfida tjetër Teuta Erzeni në Elbasan, mos gaboj? Po, po, në Elbasan. Në Elbasan, për shkak se edhe Niko Dovana është në rekonstruksion si... Unë me dijenin time është në Rogozhin. Në Rogozhin, ok, mirë, rregull, nuk ka rëndësi, nuk është në Durrës, domethënë. Jo, nuk është në Durrës, sepse si fusha e Niko Dovanës, ashtu dhe Loro Boriçi është mbjell, fusha e Loro Boriçit e dimë të gjithë që do jetë edhe për gocat e vllaznisë që po luajnë në Champions League dhe vinë skuadra shumë të rëndësishme në Shqipëri dhe të kemi një fushë dinjitoze, ndërkohë që fusha e Niko Dovanës është mbjell dhe besoj do jetë gati kur të vinë sërish kampionati pas botërorit. Mirë, jemi thuajse në fund, për të mos thënë kemi mbritur në fund. Natyrisht dy takime do të luajmë sot për t'u parë, do t'i ndjekim dhe do t'i cekim. Natyrisht e është dhe kolegu Pano Gjigja, i cekin rubrikën sportive ditës sotme, por natyrisht do të merremi dhe ditën e mërkur, Partizani Bylis e Teuta Erzeni, unë dalim gjatë sot edhe me prezencën e presidentit klubit futbollit Tirana, zotin Refik Alili, që e falenderoj me gjithë angazhimin e erë pasershëm për sa kohë dhe sa herë i drejtohem në momentet decisive për të folur për Tiranën dhe jo vetëm Tiranën e fushës, por natyrisht edhe Tirana e projekteve ku spikati theksoi ndër të tjera dhe ndër shumë të tjera, fakti i shumë ofertave për Gjigjën apo edhe një kompleksi që shumë shpejt pritet le të themi të marrë udhë dhe të lançohet si një diçka e domosdoshme për këtë klub, por paharuar edhe apelin e presidentit Alili, po këtu nuk të studio që ligji sponsorizimit mbetet bazik i domosdoshëm, aorta qendrore financiare për klubet që janë në kapacitetet dhe sakrificat e tyre financiare të vazhdueshme, por që një histori e tillë nuk mund të vazhdojë pa fund, sepse ka dhe një moment stop. E për të mos arritur deri në atë moment stop, natyrisht ndërhyrja e legislative për sponsorizimin është një serum i domosdoshëm. Deri tani ka vetëm standby dhe për të parë në etapa dhe ditët vijim nëse do të ketë një shtyrje, e cila gjithsesi edhe nëse do të vi ta vërë në lëvizje aparatin e Këshillit të Ministrave apo Kryeministrin e këtij vendi, duhet vi përsëri nga futbolli dhe ky zë duhet vi përsëri nga presidentët. Në të kundërt, letargjia do të jetë e tillë dhe do vazhdojmë të flasim për futbollin. Faleminderit zoti Alili për prezencën. Faleminderit ju. Faleminderit dhe skuadrës. Takohemi ditën e mërkurë. Mirupafshim.